Nga vite 30 deri në mes të viteve 40 të shekullit 20, letërsia dhe publicistika shqiptare njohën kulmin e tyre. Me semrave të mirë njohur, vlerësuar apo anatemuar të viteve që pasuan, zhvilluan veprimtarinë e tyre publicistike dhe letrare edhe disa vajza dhe gra të arsimuara, që zunë vend me pseudonime në faqet e para të revistave e gazetave, në një mjedis konservator për të pranuar, diskutuar e më pas shmangur përfundimisht jetën aktive shoqërore. Afërdita Aslani lindi në nepravisht të Libohovës, në një familje të njohur, që nga Stamboli kishte ngritur jetën dhe gëzonte pozitë shoqërore për të kontribuar në Shqipërinë e lirë dhe të pavarur. Vështirësitë që pasuan shpalljen e pavarësisë së shtetit shqiptar, ndoqën edhe familjen e Afërditës, e cila kaloi jo pak peripeci. Ndoqi shkollën amerikane të Kavajës dhe filloi të shkruante në vitin 1936 në gazetën Iliria me pseudonimin Afras. Shkrimet trajtonin rolin e gruas dhe pozitën e saj në shoqëri. Vijoi të angazhohej në shtyp me artikuj të guximshëm si tek gruaja shqiptare, ku u njoh me Musineko Kalarin, e cila shkroi kryeartikullin jo pak të diskutuar më vonë. Në revistë botoi artikuj politik, thirrje, skica, novela e tjerë, me pseudonimin Shega dhe Drita. Pas viteve 60, filloi punën si mësuese e gjuhës angleze në shkollën e mesme, të cilës ju përkushtua deri në fund të jetës. Olga Plumbi lindi në vigjilje të shpalljes së pavarësisë në fshatin Lupsk të Përmetit, në një familje patriotësh, iluminist e demokrat. Shkollën e mesme e vazhdoi në Athinë si e ëma. U martua në një familje të lidhur ngushtë me rilindjen dhe të mirënjohur në shoqërinë e kohës. I shoqi vdiq shumë herët duke e lënë vetëm me djalin. Olga e përballoi jetën në Korçë si mësuese në shkollën amerikane dhe në vitin 1934 u vendos në Tiranë. Gjatë viteve 1936-1939 ishte shumë aktive në shtypin e kohës me shkrime mbi emancipimin e gruas me pseudonimin Shpresa ose inicialet OP. Shkroi gjatë në revistën Gruaja Shqiptare. U angazhua në lëvizjen antifashiste, më pas si kryetare e Këshillit të Grave Antifashiste dhe presidente e Bashkimit të Gruas Antifashiste Shqiptare. Në zgjedhjet e 2 vjetorit 1945, ishte deputete e Kuvendit Popullor dhe po në këtë vit u shkarkua si drejtuese BKSHA. Mila Vangjeli lindi në Harkov të Ukrainës. Fëmirin dhe rinin e hershme e kaloi në vendlindje. Atje përjetoi revolucionin e tetorit dhe periudhën që e pasoi. E gjitha la gjurm të thella në formimin e saj. U aktivizua në organizata politike rinore që në moshë të re, në Shqipëri, erdhi kur kishte mbushur 20 vjeç. E rritur me një tjetër mendësi, po të kuptimi i Milës shkonte përtej realitetit që e rrethonte. Shkroi në çdo numër të revistës Bota e Re, ku trajtoi problemet e fenomenet më delikate të shoqërisë. Pjesëmarrëse e luftës në 1944-ën humbi djalin 17 vjeçar Viktorin. Deri në fund të jetës, u njoh nga të gjithë si mësuesja e rusishtes e shkollës Qemal Stafa në Tiranë. Selfi Xheciu lindi në vitin 1918 në një familje të njohur dhe të kamur. Fëmirin e kaloi në Gjirokastër, ku përfundoi shkollën e vajzave Urani Rumbo, që i zgjoi dëshirën për të parë përtej. Etja për dije, leximet e shumta, njohja dhe miqësia me Musineko Kalarin, në librarinë të cilës u njoh me përfaqësues të kulturës shqiptare, Petro Marko, Nonda Bulka, Kol Berisha e tjerë, ndikua në formimin e saj kulturor. Viti 1937 e gjeti Selfigjen në Firenze për ndjekje në një kursi letrar për të huaj. Pas Firenzes në Grenoble të Francës, u njoh me Xhemal Brojon, me të cilin u martua në Korrik 1940 dhe ndan bashk fatin në Shqipërinë e luftës dhe të pasluftës. Filloi të shkruante në vitin 1935, në moshën 17 vjeçare, me pseudonimin Kolombia, në revistën Populli. Ky shkrim u ndoq nga të tjerë në revistën Bota e Re, Diana, Java, Gazeta Drita e Shtypit. Shkrimet e para ishin si dritare e rrëfimit të së vërtetës. Shumë shpejt spikati talenti i saj në letërsinë e kohës, e angazhuar në jetën e vendit si antifashiste, më pas si komuniste dhe aktiviste në luftë. Pas 1944-s, Selfigje dhe Xhemal Borja e gjetën veten në shënjestër të pushtetit për qëndrimin ndaj çështjes së Kosovës dhe për shkeljen e parimeve bazë të drejtave të njerëzit nga Partia Komuniste. Në 1946-ën u përjashtua nga partia dhe në 1947-ën u internua në Kurvelesh e më pas në Lushnjë. Musineko Kalari lindi në vitin 1917 në Adana të Turqisë. U rrit në një familje me tradita patriotike kulturore. Studimet i filloi në shkollën e vajzave të Gjirokastrës, të mesmen e kreu në Institutin Kyriaz dhe përfundoi në vitin 1937 me shkollën e vajzave Nana Mbretnesh. Në verën e 1937-s,
bashkë me Selvigjen, shoqen e fëmijëris, nisën bashkëpunimin me gazetën Shtypi. Petro Marko e pagëzoi me pseudonimin Muza. Në 1938-ën, filloi studimet për letërsi në Universitetin e Romës, të cilat i përfundoi me mbrojtje shkëlqyeshëm të diplomës. Literatura shqiptare Naim Frashëri. Ju ofrua të punonte si asistente në universitet, por ajo u kthye natve, ku punoi si mësuese tek nana mbretnesh dhe në librarinë e familjes. Në vitin 1939, botoi librin e parë, siç më thot në Nua Plak, për mbledhje skicash. Lazgush Poradeci e cilësoi një talent të pamohueshëm. Në korrik të 1943-shit, me botimin në ilegalitet të revistës Gruaja Shqiptare, shkroi kryeartikullin e numrit të parë, të titulluar Dy Fjalë. Pas numrit të parë, bashkëpunimi u ndërpre. Musineja kishte dal hapur me pikpamjet e saj. Pas vrasjes së vëllezërve në nëntor të 1944-s, për të nisi kalvari 40 vjeçari një intelektualeje të papërkullur, me persekutim, burgim, izolim, internim dhe survejim të plot. Mbroma dhe mirë se erdhët. Ishte shkurt, shumë shkurt, një biografi e 5 gazetareve të para, për cilat fatkesisht, ndoshta jo vetëm unë, por dhe shumë gazetare të tjera në këtë vend, nuk kishin dëgjuar përveç Musine Kokalarit më parë. Nuk e di pse në këto 27 vite nuk është gjetur kurrë momenti i një debati publik, i një hapësire për diskutuar mbi jetën e tyre, mbi sakrificat e tyre, mbi gjitha për këto zonja, për këto gra që kanë pas edukimin, formimin e duhur, por edhe kurajon për t'i thënë gjërat, për një Shqipëri më të mirë, siç e mendonin ato në vitet 30-44. Ndoshta ajo kurajo që mungon dhe tek elitat e intelektuale të Shqipërisë së shekullit të 21. Pse nuk ka pasur mjaftueshëm informacion mbi jetën e tyre? Çfarë ka ndodhur? Për këtë do përpiqemi të hedhim pak dritë sot me disa nga ftuarët e mi, unë ju prezantoj më njëherë më pas, por materiali që ndoqët ishte i përgatitur nga qendra për hapje e dialog në kryeministri nga KOD. Sigurisht për to më shumë do të flasim me të ftuarët që ju prezantoj tani. Është zonja Vera Bekteshi, fizikante, por edhe shkrimtare. Se di që më the më kanë harruar që kam qenë fizikante, po fizikante je gjithmonë, nuk je në një periudhë tjetër dhe pastaj nuk je. Punoj më me fizikën, po gjithsesi hyn fizika. Dhe fizik e veçantë, jo. Ajo që quhen fizik bërthamore, po fizik teorike, ajo. Teorike. Ajo ka qenë dega jon. Shkrimtare? Kam ca vite. Që ka rrëfyer gjithashtu edhe historinë vetë të internimit. Edhe ca libra të tjerë. Faleminderit Vera, do të flasim në vijim. Mesila Doda, deputete, kryetare e grupit parlamentar të PD-s, e angazhuar publikisht për zbardhjen, njohjen, po edhe ndëshkimin e atyre që kanë shkaktuar këto dhimbje në të kaluarën. Faleminderit që je këtu Mesila, e di që nuk e pasur të lehtë, shpeshherë është e vështirë të hapësh këto plagë të shkuarës. Faleminderit që më thuat, mendoj që është një detyrë morale që ne duhet kemi, dhe duhet ta kemi jo vetëm për brezat që kanë kaluar dhe për krimet që janë kryer dhe që nuk janë ndëshkuar kurrë. Por edhe për brezat e ardhshëm, sepse në një farë mënyrë kemi amnistuar krimin dhe të gjithë kanë kuptuar leksionin që në këtë vend mund kryesh çfarëdo lloj krimi duash, të askush nuk do ketë ndëshkim. Ndaj mendoj që është detyrë parsore që sot jo vetëm zbulojmë të vërtetën, por edhe të nxjerrim leksionet, të nxjerrim moral nga ajo që ka ndodhur. Ka interes shoqëria ta bëj këtë? Ja, pikërisht për këtë doja thoja. Ne nisëm këtë bëm herën e parë një takim i cili ishte shumë i bukur. Ishte një nga gjërat që unë kam pëlqyer shumë. Dhe pashë kishin dalë pak rreshta nëpër gazeta, akoma më pak rreshta nëpër portale, sepse dukeshte si një gjë që nuk ka shumë interes. Në fund fare kanë shumë më interes çfarë thon personazhet e ditës, kush kërcënon kë, sesa të shkojmë dhe të shikojmë diçka e cila ndoshta nuk i përket aktualitetit, por në një farë mënyre na tregon dhe rrënjët se nga vjen edhe ky agresion shumë i madh i shoqërisë tonë, por edhe tendenca për ta çuar tjetrin dhe për ta anatemuar, për ta shpallur armik. Ndaj ndoshta do kemi kohë që gjatë emisionit të kthehemi dhe të rikthehemi mbi leksionin moral të këtij eventi, por edhe mbi atë që do duhet të bëjmë. Një kalendar të mundshëm, pra, nëse do kemi mundësi që ta nxjerrim gjithë çelbin e të kaluarës dhe gjithë krimin e të kaluarës, kemi mundësi ta nxjerrim përpara syve të njerëzve. Është drejt. Marglen Kasmi, historian, antar i autoritetit për informimin mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit, keni filluar punë? Po. Kemi filluar punë. Po historianët ka pas punë gjithmonë, besoj. Aty ka punë gjithmonë. Përse dhe kom këtë periudhe. Fush shumë me mirë studimore dhe në thelp në fakt edhe ajo çka do të shëndrohet me kalimin e kohës dhe gjëja më e rëndësishme në institucionin e sapo krijuar të autoritetit për hapjen e dosjeve. E them kështu sepse kjo periudhë kalimtare, pra për sa i përket detyrimeve të tjera ligjore, qoftë dhënies informacionit për institucionet, por po ashtu dhe kërkesave personale që do vinë
do paraqiten në këtë autoritet, të themi kërkimi shkencor edhe edukimi brezave të ri është diçka që do ta shoqëroj punën e këtij autoriteti në vazhdimsi me qëllim që mos përsëriten më gabimet e skaluarës. Kam kënaqësinë të kem dhe Alda Bardyli, gazetare e njohur e kulturës dhe drejtore programacionit në Radio Televizionin Ora News. Alda, si u bë ky event? Si lindi ideja për të njohur, për të prezantuar publikut pesë gra gazetare që nuk njeheshin më parë? Në fakt, këto janë pesë figura të për frymëzuese që edhe unë personalisht i kam njohur vonë, kanë qënë leximi që unë kam pasur të librit me kujtime që njëra prej tyre, Selfi Xhetsiu, ka shkruajtur në vitet e fundit të jetës, që më çoi mua në një rrugtim për të njohur pesë personazhe dhe pesë mendje të bukura të historisë, jo vetëm të historisë së publicistikës shqiptare, por edhe të historisë së mendimit shqip. Janë pesë femra: Mila Prenda, Olga Plumbi, Musineko Kalari, Afrodita Aslani, Selfi Xhetsiu, të cilat na kujtojnë të kësa i ledzojmë shkrimet e tyre sot, Ilva, që mendimi europian jon është projektuar herët, 5 femra me një kurajo të jashtëzakonshme për kohën, dhe 5 femra të cilat janë bërë herët, e kanë bërë herët Shqiprin pjesë televizjeve feministe, pasim flasim për vitet 30-40, vite kur në i farë mënyrë edhe në botë filluan të projektoheshin lëvizjet e mëdha feministe që solon çlirimin e gruas dhe shkuarjen e natyrshme drejt votës dhe të drejtave të tjera që grat i kanë sot. Pesë femra që me shkrimet e tyre tek sa i lexon, jo vetëm kërkojnë emancipimin e femrës shqiptare dhe daljen e saj nga jeta e saj konservatore vetëm brenda shtëpisë, por dhe pesë femra që e shohin të projektuar gruan bukur, të projektuar bukur, temë në këtë aspekt pasi të pesa këto kanë qënë të angazhuara në luftën nacionalë shqirimtare, kanë besuar fort e komunizmi si filozofi pasi komunizmi që ato donin dhe komunizmi që ato përkonin të përfajsoni ishte ndryshe nga komunizmi që erdi pas viteve 24, pasi dhe fati tyre pas luftës ishte i trisht. Ishte një histori frymëzuese që mua në punën time si gazetare më frymëzoi, po ishte një histori e cila na tregoi, më tregoi mua dhe na tregon neve të gjithëve bashk, që sa pak e njohim të shkuarën dhe sa e domosdoshme është rishikimi i fletave të shkuarës pasi ka një terë të jashtëzakonshëm informacioni edhe për figura të tjera që kanë pasur, edhe për modele që neve nuk i njohim, por që kanë qenë tepër të rëndësishëm për atë çfarë kemi ardhur deri këtu sot. Po, vera. Thjesht për një saktësim, meqense i përkasa asaj degës që përmendën në fillim. Tëre, nga këto së paku, Musineko Kolari nuk ka qenë komuniste, dhe aq e vërtet është kjo sa diku... Socialdemokrate. Socialdemokrate dhe diku, shoqja e feministë, Selfi Xhea, për cilën do flasë më shumë, thot, ajo u tregua më e thellë se ne. Nuk u gënyje se komunizmi do ishte sistemi i barazis, i lumëturis dhe i mirëqenjes. Dhe kjo për këta u dënua, Musineja është një nga themeluset e... Partisë Socialdemokrate Shqiptare. Atje edhe kur e deklaron, thot, unë e dua dhe unë tim, thot, dhe nuk më pengon fakti që nuk jam komuniste, që ta dua dhe unë tim, sepse mos harë më falë... Jo, shumë erë. Më kujtojt vetëm, kam parasysh kohën e komunizmi në cilën praktikisht partia ta dhe u ishte thujse një të gjë. Dhe me të në ishin të njësuara, ishte nëna partia dhe ishte dhe u njësoje, kupton, pra, ishin dy koncepte njësuara dhe ishte kurajo, jo vetëm intelektuale, filozofike, shpirtërore, qëfar duash ti që ti të bëje diferencën me masën, edhe mendoj që Musineja... Si do mos të blugarisim qëfar vite shflasim, e? Janë vitet e para, vitet më të egra, dhe janë vitet e instalimi diktaturës, në fakt. Por, kanë pasur të fatin që kanë jetuar edhe për para, kanë jetuar edhe për para luftës, kanë parë edhe shkollimet jashtë, pra kanë parë edhe një botë ndryshe, një botë ndryshe dhe në Shqipëri, pra praktikisht kur erdi në 24-ën, ato kishin një formim të tyrin të brëndshëm që i ishte fantastik, kishin shkollat mira, kishin një eksperiencë jetësore jo të vogël, dhe ishë normali që ato të merë një pozicione, por... Ndryshimi ishte, ishin gra intelektuale dhe ishin gra që kryonin, pra kishin pas mundësi që të kryonin. Pastaj, sfida e madhe që ato i bënin burrave dhe i bënin edhe pushtetit, pra ishin një kohësisht sfidë, që nuk ta falin asot, jo më atëra. Jesi dhe mos në atë kohë, kritisht ka Alde? Jo, komunizmi ku ato besuan, pasi këto ishin 5 gazetare të cilat vinin nga studime, Musineko Kalari, Selfi Xhetsiu, kishin studuar në Romë, Mila Vangjeli vinte nga një shkollë mirë amerikane në
Athin, pra ishin femra të cilat kishin studiuar dhe kishin vinë nga një botë akademike, le të themi, po ishin femra që projektonin ndryshe në mendjen e tyre komunizmin. Ato nuk u bashkuan te komunizmi thjesht si filozofi, ato u bashkuan për një Shqipëri përparimtare, u bën pjesë të lëvizjeve globale që kishin bënë me luftën e dytë botërore që po zhvillohej në atë kohë ku dhe Shqipëria ishte pjesë. Kështu që çlirimin e Shqipërisë ato e shikonin si një çlirim për një të ardhme më të mirë. Kam një rezervë këtu sepse e para njërin që nuk ishte vetëm lufta dhe ishte ideologjia komuniste që ishte kundra fashizmit apo nazizmit në atë kohë, sepse kishte edhe rrymat nacionaliste, të cilat po ashtu kishin marr pika të caktuara që ishin që e kundërshtonin edhe pushtimin edhe por në atë kohë komunizmi në atë kohë pati le të themi pikun e vet të lulëzimit. Fale dhe të shikojmë komunizmin në Francë, pati një lulëzim të jashtëzakonshëm. Në Itali e shpëtoi Vatikani, e shpëtoi Kisha që mos fitonte dhe mos merrte pushtetin vetë kundër. Ishte pak edhe si trend, që tishe komunist në atë kohë, ishte edhe si në modë. A që vërtet është kjo, vite. Sa që Yves Montani, artist i famshëm i këngës dhe kinematografisë, kur vajte në vitet 60 për të vizituar Bashkimin Sovjetik, lëshoi këtë, mbas jo kthye, jo atje. Lëshoj frazën e famshme, ti ishe komunist në vitet 30, ishe nder, në vitet 60, ishte turp. Se u pa që komunizmi në vëndet ku fitoj komunizmi u instaluan diktaturat egra. Ilva, nuk duhet të arrojmë, ndoshta duhet të themi që këto femra kanë qenë figura të rëndësishme. Gra dhe vajza. Edhe femra bukurësh, ka qenë pjesë e rëndësishme e kupolës komuniste të ardhshme. Për shembull, këto pesta këto kanë qenë shoqe të ngushta të Nexhmie Hoxhës. Kjo gjë duhet të thënë, Selvizhe se bëjë ishin nga Gjirokastra, apo letra të zakonshme me Qemal Safa. Nuk merret vesh pse ajo i ka vrarë gjithë shoqet e veta. Nuk kujtohet ajo i barbarë. Kështu që ato nuk ishin thjesht femra që u angazhuan në luftën, po ishin pjesë e kupolës edhe strategjisë së asaj që do vinte më pas në Shqipëri. Po, Marilen. Unë do thosha që ndoshta duhet diferencuar pak përsa i përket trajtimit në pikpamje historike edhe kontekstit kohës që këto zonja kanë jetuar. Pra nëse duke u referuar që të pestave, plotësisht dakord me dallimin, pra nëse flasim për Musin e Kokolarin, është një nga kryesuesit dhe nga themeluesit e Partisë Socialdemokrate, pra një parti e cila praktikisht ka një ndikim të paktën në nivel të themi të propagandës kohës, qoftë në botimin e një gazete që ajo shoqëronte, qoftë edhe me shoqërimin e elementëve të tjerë të qartë antikomunist. Por unë do të thosha që për sa i përket ndarjes kampeve apo të themi të forcave të palëve politike në luftën botërore, është një debat i cili na largon pak nga tema e sotme, për të thënë edhe diçka për sa i përket qendresës, forcat nacionaliste që ndres po jo sidomos në periudhën e pushimit gjerman, apo krau tjetër i cili del me synime më të qarta dhe me aktivitet më të qartë për sa i përket qendrimit dhe pushtuesit. Mi atë do thosha që ato dakord e nisën si luftë pushtuese, po në fund fare përfunduan si luftë civile, kështu që le të themi që në fund përfundoi si përplasje mes njëri tjetrit. Dhe kjo është pjesë e vërtetave, e cila duhet zbuluar dhe një nga gjërat që duhet bërë është pikërisht kjo, hapja e dosjeve dhe me këtë qëllim. Shikoj që janë zbuluar, megjithatë nuk dua t'i hym këtë debat, do thosha që ajo çka unë vlersoj në të pesë zonjat është pikërisht qendresa. Ktu i referohem edhe një fjale që Musine Kokolari thot në të paktën është shkruar në dosjen e saj. Pra frika më e madhe ishte se mos thyem. Pra ishte vendosur në këtë qendres, por përsëri është njerëzore që të kesh frikë se mos thyesh. Dhe kjo gjë del qartë në të gjithë veprimtarinë e saj. Mund t'i hym dhe vlerësimit aspekteve tjera, sepse duke u referuar përsëri materialeve që gjenden në arkivin ton tashmë përsa i përket Musine Kokolarit, pra që nga dosjet e përndjekjes dhe kështu me radhë sigurimit të shtetit. Shikon një zonjë e cila, nëse do të bërim thjesht krahasimin edhe të shkrimit në ndërshkrimet që ajo ka bërë, pra me kalimin e kohës e shikon që është e lodhur të pak në pikpamje të shkrimit, por jo e thyer dhe kjo është e rëndësishme. Si shpikohet që nuk u thyer muza? Atëre, në plotësim të kësaj desha të them që sot ne do flasim kryesisht për qendresën, për mendjet e ndritura të tyre, për kurajon për të darë në arenën e pashkelur nga gratë, në fushën e burave, dhe nuk ka shumë rëndësi se kujt i përkisnin. Ato ishin patriote, ato ishin gra idealiste, ato ishin gra që mendje të bukura, si që edhe keni shkruar, dhe që dha një kontribut të shquar në gazetari, në emancipimin e gruas, edhe në fushat të tjera. Si qëndresa, po, kanë qënë gra idealiste.
Në qoftë se ti... Ok, po, si a bën midis dhimbjes fizike dhe idealit, që të prevaloj ideali? Po, di, unë kam provuar... Në rrasin e musines, pa. Unë kam provuar këtë gjë. Nuk e di që a i ka ndodhur musines, po... Ku gjendet forca? Forca gjendet kështu, mendoj unë. Sekreti është të durosh goditjen e parë, një, dhe gjatë rrugës vjen dhe forcohesh. E dyta është dhe një ndjenjë që këta njerëz, ta zëm njerëzit e sigurimit, që s'kishin as kulturën, as mendjen, as karakterin tënd, të të mundin ata ti ndjehesh superiore. Shumë superior. Ka pasur një libër i vjetër, i shkruar nga një anglez për diktaturat e Amerikës Latine, Tigri me këmbë letre, diçka e tillë, për kthyer në Shqipe. Kam lexuar ato kohra, më kam lexuar kohën e internimit. Dhe atje e arrestojnë këtë. Ishta i huaj, anglezë arrestojnë atje për arsyet e tyre, siç ishte diktatura në ato vende, dhe ai thotë sa më shumë që shtoheshin masat e torturës, aq më shumë më shtohesh që ndresa. Po këto plera do më rrëzojnë mua, do një lloj përveç dinjitetit, që po do dhe një lloj mendje madhësie në këto që ndresin. Një lloj hakmarrje brendshme besoj unë, është edhe një lloj. Një lloj hakmarrje që sta jap ty, sta jap ty kënaqësinë që po më mund mua. Po dhe është një formim i përgjithshëm, është ai integriteti që merret dhe në familje. Nuk është e rastësishme. Kjo më bëri përshtypje, ne e tham që vinë janë pesë zonja të mirë edukuara. Në ato vite mua më bëri përshtypje e kishte pasura, të pasura, të jetuara shumë lidhet, mirë. A kishin mundësinë edhe të edukoheshin, se kanë pas mundësi financiare. Po, është e çuditshme që historia, duke filluar nga një shembull që zgjan me këto, po me Mari Antuanetën, në qoftë se ti je mbrojtur me idenë që ti je dikushi, nuk të mundi ndot. Nuk të mundi ndot. Duhen rritur njerëzit, duhen rritur fëmijët me këtë gjë që ti je dikushi. Jo të dalë një ronxho bonxho e të thyej ty. Të të bëj të pendohesh pas ta gjithë jetën. Unë mendoj që kjo krijohet në familje. Krijohet me sil? Po ta bindesh që ti je dikushi dhe ja del që ti duroj të gjitha duke menduar këtë? Nuk e di sepse sfidat në kohë të ndryshme janë të ndryshme dhe ne nuk mund të imagjinojmë. Unë nuk di për shembull nëse do kishte qenë diçka që do kishte lidhje me jetën e fëmijëve të mi se si do isha sjell, ëh, domethënë ndoshta nuk paraqitet ndonjë ekstreme, po. Pra në kushte ekstreme njeriu. Gjithatë edhe aty ka diferenca. Po, edhe aty ka diferenca. Ruhet dinjiteti, në çdo kusht ruhet dinjiteti. Po, domethënë njerëzit e formuar kanë një dimension mendoj unë shpirtëror emocional të ndryshëm. Edhe është në fakt ajo që ne vërejmë tek mendjet e bukura që po flasim sot, që po i shqyrtojmë sot. Çfarë mendoj unë? Sfidë me autoritarizmin është, por e çuditshme është interesante që gratë në Shqipëri kanë një model antikonformizmi dhe çuditërisht ne nuk e kemi njohur. Musineja ka dalë relativisht vonë për ta njohur ne. Dhe në fakt është shembull qendrese i jashtëzakonshëm, është në nivel rilindase, pra, domethënë si figurë frymëzuese. Ata që kishte dhe Ivo. Për fat të keq, jo vetëm që nuk i njohim, por edhe mundohemi t'i anashkalojmë si diçka që, okay, ekzistojnë dhe këto, domethënë në plejadën e të gjitha tyre personave të përsekutuar. Nëse ka diçka që do duhet ta bëjmë është që t'i shqyrtojmë dhe t'i ripërsërisim edhe në media, sepse në qoftë se nuk i ripërsërisim në media dhe nuk i bëjmë dije tek njerëzit, nuk do shërbejnë dot se ai model frymëzues që në fakt do duhet të ishin sot. Ne gjatë gjitha ti debati që u bën në COD lidhur me zonjat për cilat sot po flasim, kemi patur ajo që na ka bashkuar të gjithë bashk është besojmë është vetëm një pikë. Të gjitha zonjat ishin idealiste, me mënyrën e tyre anti apo pro-komuniste, sepse disa për e tyre e kishin njësur si komuniste të bindura dhe në fakt, ajo është kjo është përqeshur, kjo është të mandë thuash, okej, në më thënë, është ajo gjë për cilën ato luftuan në fund fare. Nuk është justifikim, sepse gjithë njerëzit mund të besojnë një ide, gjithë njerëzit besojnë në kanë idealet e tyre dhe pastaj nëse idealet trahtohen rrugës nga tjerët apo keq përdoren, kjo nuk është faji i tyre, ky nuk është faji i tyre tek e fundit. Tash ne mund të bëjmë një diskutim tjetër një ditë tjetër kur flasim për filozofinë komuniste pro dhe kundër kësaj. Por në fund të fundit ato kanë besuar tek barazia njerëzore, tek një lloj solidariteti njerëzor dhe nuk ka pasur ndonjë gjë pas shka se kanë qenë të keq kuptuar për mënyrën se si erdhin pushtetet dhe se si u trajtua pastaj. Ajo që unë shikoj në historinë e politikës shqiptare përgjithsisht është që
gjeneratat kanë konsumuar njëra tjetrën. Përveç shëmbujve siç mund të jetë Musineja, e cila nuk bëhet kurrë pal me pushtetin, qëndron gjithmonë në opozitë me pushtetin dhe në një farë mënyrë shërben edhe si model për excellence i një personi antikonformist, burr apo grua qoftë. Vera, flitin ato vite për Musinen? E njihnit ju për Musinë Kokalarin? Flitin ato vite njihej? Po, ne e dinim. Ju e dinit, me si ju shletemi, që ekzistonte një grua. Dinim dhe faktin që ajo kishte dalë ndesh diktatorit dhe për këtë arsye ishte ndëshkuar. E dinim që ishte ndëshkuar, që ishte ndëshkuar. E dinim që kishte qenë një grua brillante, inteligjente. Flitej, që kishte nënzë. Po, të gjitha. Kurse Musinën e njoh më mirë për arsye se prindrit e mi kanë qenë shumë miq me ta, jo vetëm në lëvizjen antifashiste më pas komuniste në Shkodër dhe në grupin komunist të Shkodrës, po dhe më pas, dhe dashurim për teatrin, unë besoj që kemi, tërë familja shkonim dhe shikonim se Xhemal Broja, i shoqi i Selfigjes, ka qenë drejtori teatrit një pjesë kohe, dhe më pas edhe një nga pedagogët e partë akademisë teatrit që ishte brënda teatrit. Kështu që unë ja u kisha borgj, sidomos qiftit, po edhe Selfigjes që të edukuan me teatrit. Jo vetëm ka që, po edhe si një borgj familjar, pas ta i kisha dhe pengun që kur këta erdhen nga internimi dytë, sa ta kanë bërë dy erë internim, dhe do kërkonin punë, për ne kishte po filonte kalvari i dënimeve dhe nuk prindremi se ndimuan do të dhe ngeli pengë kjo gjë. Dhe këtë gjë bilet, këto dite kam bisedur dhe me vlanë, se sa e vojtën ata këtë gjë që nuk i ndimuan do të, për të gjetër punë se e vërsil një Xhemalin andej këtej. Këdhe një sekret tjetër me familjen e Selfigjes. Kam edhe një arsye shumë të fort, përse Selfigjen donja që të flisnja për të dhe për familjen e anës saj, për cit, ajo është ciu me mbiemrin e saj, pas ta është broja nga i shoqi. Që është, do ma thua është më vonë, mirë. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi në pjesën tjetër të emisionit. Jemi rikthyer për ta marrë bisedën për 5 gazetaret e viteve 1930-1944, që për fat të keq të gjitha patën një fund me persekutim, një fund të trisht dhe me dhimbje jo vetëm fizike, por edhe intelektuale. Më bëri përshtypje, Vera, për ta rikthyer pak, shkollë amerikane në Kavaj, shkollë amerikane në Korç, ka pasur shkolla në ato vite? Ka pasur në kohën e Zogut, po. Investime të huajve? Po. Dhe shkolla të mira, dhe këtu kanë. Po. Kjo është gjimnazi francez, liceu. Unë kam lexuar pikërisht për lidhur me këtë, jo reforma arsimore, se sa këtë ndryshimin që bëri Zogu, dhe përfitoj shumë nga kriza që ekzistonte në atë kohë në Europë, dhe mori mësus nga Austria, nga vëndet Gjermanike, i paguan të thues me të njëtën vlerë, por i paguan të në Napolona Flori. Dhe ato duke marrë, me qënëse kishe gjithë kësh vlerësim i kartë të Simonedhës, erdhen dhe kjo që shënoj një ngritje shumë të madhe në atë ko. Kështë shkolla që njëheshin dhe jashtë, pra kishin... Jo, ishin shumë atë shqiptare. Që ashtë, nuk flitet, me të nuk ka qenë një po sistemi Bolonjës, jo po kjo pa jo. Po flasim për një kohë që arsimi praktikisht varri nga personin fundfarë dhe nga jo që ti arjet të transmitoje, sepse po ashtu ishin universitetet jashtëzakonë, universitetet e Stambolit, apo lindja dhe perëndimi kishin po thuaj se njëtën valens. Me gjithë se perëndimi kishte qysh atëherë e kishte një mënyrë ndryshme, sepse ishte kishte katolike e cila e kishte dhënë bazat edhe të arsimit, po dhe të shëndetësisë në një farë mënyre. Tani, më falë dhe një sekundë. Atë që shikoj sot me keqardje, është që nuk po arrim të kryojmë një standart mirë, jo vetëm në mësimdhënje, po praktikisht në struktura tonë arsimore, se qëfar ndodhë, sot për shumbull, marim një tekst Oxfordi, e përkthejmë, ja apim dëzënës dhe ato nuk kuptojnë asë i gjën nga i teksti, përse marim një tekst tjetër nga një kohë tjetër, ajo historia ngellet sop, e politizuar, në disa vënde dele në Ver Hoxha buri mirë, në disa vënde deli keqë, në disa vënde kishe katolike keqë, në disa vënde kishe katolike mirë, pra, ende neve nuk përkryojmë një loj shtresë, një loj shtrezimit mirë, të pak të nke arsimi gjëtë cilën do e vuajnë shumë brezët e tjerë. Këto zonjat, ashtu si që tamë, ashtu si që e nënvizuan pak mërë para, ishin ato që ishin, sepse jo vetëm erdhën nga familje cilët i edukuan me një loj vedisimi për pozicionin që kishin,
por edhe për faktin që u latuan, sepse shkolla instruksionit të laton dhe nuk të, jo vetëm të arrin që të t'japin një formë të mirë intelektuale, po arrin që t'japin një formë të mirë shpirtërore, arrin të t'japin një karakter që ndryshëm dhe ky është rasti. Edhe një forcë. Ajo çfarë është interesant? Mariglenit dhe pasetat. Jo, diçka për sa i përket historisë arsimit shqiptar, përderisa është diçka që mua më intereson për arsyet profesionit. Historia e arsimit shqiptar është një histori relativisht e re në Shqipëri që zë fill me 1920-ën, pra me krijimin e themi e shtetit të ri shqiptar. Duke veçuar pak atë periudhën ndërmjet luftës së parë, pra apo të themi shpalljes së pavarësisë dhe fundit luftës së parë botërore, ku dihet që ndikimet kanë qenë të thella kryesisht nga sistemi austriak, pjesën veriore të Shqipërisë, kisha, do më thënë, franciskanët e Shkodrës me ato organizimin e tyre arsimor. Por, nëse flasim për një sistem të konsoliduar arsimor në periudhën e Zogut, flasim bithon baziteve 30. Pra ne sot kemi një kërkes në autoritet për nga familja e Mirash Ivanajt, ministri arsimit i cili është i njohur dhe i shquar për reformën e tij të arsimit që bëri në fillim vite 30. Dhe është interesante për të theksuar, është periudha ku Zogu, pra mbreti Zog, kishte isha në mes të dilemave për sa i përket të mënyrës se si do të sillej me Italinë, e cila tashmë kishte synime të qarta dhe ishin shprehur duke e konkretizuar këtë synim pra çka do të ndodhte në 7 prill 39-s dhe deri në këtë kohë ka një ndikim shumë të madh të shkollës italiane, Ivanaj, pra me Uzim sigurisht, këtë sistem e kthen mbrapsht dhe fut një sistem, pra kërkon që të aplikohet një sistem arsimor i mirëfill shqiptar pa ndikime tuaja, çka ishte e rëndësishme në këtë kohë. Ndrimi i politikës si për sigurisht bëri që kjo reformë mos të implementoj asë njerë, dhe pra, Ivanaj jep doreqen. As italian, as shqiptar nuk patë mund të implementoj. Jep doreqen me argumentin që përderi sa kjo reformë që unë mbështeta nuk u implementua, atë unë jep doreqen. Gabimin në thonjza i zotëris është që në 25 në rikthehet në Shqipëri, me i den që të vinte dhe të punon të për vëndin e ti. Arestohet, të nohet, të djetë pastaj edhe po të shikosh edhe mënyrë. Edhe mënyra, pra edhe... Drita e ka bërë kërkesën? Është nga familje. Ivanaj nga familje. Kështu që është, pra janë të gjitha rastet, të gjitha aspektet të përfshira për sa i përket. Interesante, kjo edukimit, Alda? Pavarësisht kontekstit historik në cilën ndodhe Shqipëria pas viteve 30, është interesante të shoh shkrimet e këtyre femrave për të parë që konfigurimi Shqipërisë së re ose konfigurimi mendimit të ri kërkohet të bëhet përmes femrave. Pjesa më e madhe e shtypit të kohës ose gazetave që ishin atë periudhë apo revistave letrare që kanë qenë të tepërta në numër, shumë interesante për të cilat nuk është folur fare këto vite, informacioni është shumë i pakët. Kërkoi në to kishte jashtëzakonisht shkrime shumë të fuqishme nga zërat femërore. Ishin shkrime politike, publicistike. Nuk ishin vetëm politike, ishin shkrime ideologjike, intelektuale, ideologjike, të cilat kërkonin një angazhim të një kaste të re intelektuale në vend. Dhe kjo nuk vinte nga burrat, po vinte nga gjinia tjetër që gjë që nuk ishte parë deri në atë kohë, nëse shohim historinë e publicistikës shqiptare. Më bën përshtypje reagimi i zërave maskullorë që ka pasur në ato vite në shtyp, edhe zgjedhja që këto femra kanë bërë për qasur tek lexuesi. Kemi të bëjmë me një shoqëri tepër konservatore pasi jemi pas viteve 30 ku femra ende nuk kishte marr gruaja ende nuk kishte marr pozitat e saj në shoqëri dhe ato zgjedhin të njëjtin model që kishin zgjedhur femra të njohura shkrimtare, gra të njohura shkrimtare në botë duke shkuar tek lexuesi përveç pseudonimeve. Dhe pseudonimet nuk janë thjesht një moment i bukur letrar ose një qasje interesante që ato zgjedhin për lexuesin, po tregojnë që Shqipëria përmes zgjedhjeve që ato kanë bërë, tregojnë që ishte, jo vetëm që ishte paragjykuese, po ishte një zgjedhje, ishte pothuajse e njëjtë me atë çfarë ndodhte në vende të ndryshme të botës ku edhe femra të tjera, gratë të tjera, edhe zonja të tjera në botë shkrimtare, politikane apo edhe nga gjinitë apo disiplina të tjera zgjodhen që të shkonin tek publiku përmes veprave të tyre përmes pseudonimeve. Po pse, sepse ishte tendencë apo sepse ishte koha se nuk merreshin seriozisht ishte koha e pseudonimeve. Çka kërkon, çka tregon që Shqipëria në ato vite ka qenë koherencë me zhvillimet e ndryshme që ndodhin në botë. Do të thënë Shqipëria pas ka qenë më europiane 1930-ën?
Po, ato e konfigurojnë herët një. Në këtë që po analizojmë ne. Në fakt, në një nga ato të dokumentari, në një version pak më gjatë që ne kemi parë atë ditë, ishte edhe një bashkëbisedim që kishte me një kolegun që a i thoshte që tani duhet dalësh Pollumbesh, më duke se ishte. Ka qenë Gjergj Bubani, është interesante. Kolomba, dhe i thoshte tani duhet të dalësh, është me emër, ose e shumë e shumtuar që nuk del, do me thënë, ose duhet, pra, i kërkonin që të dilte, që të shfaqe. Edhe në Gjergj Bubani, dhe kjo vjen nga një personazh emancipues, siç ka qenë Gjergj Bubani, nga një burr liberal në farë mënyre, i cili i kërkon të Kolombia, si ishte Selvi Gjetësiu, që të dilte në sheshin e vata, në sheshin e burrave dhe të thoshte të vërtetën. Vera dhe ta jap me jemë, pa. Atere, Selvi Gjetësiu kam njërë për mes prinderve, po thellësisht e njoha nga libri i saj, të Llazet e jetës. Një libër me publicistik, poezi edhe kujtime. Dhe më bërë shumë për shtypje që ajo ka shkrua në liber. Selvi Gjetësiu ka qenë dhe shumë e bukur me sa duke. Të gjitha kanë qenë bukur. Dhe shumë elegant. Mu si jetë zotit, të jetë gjitha. Musineja, po. Po, dhe Musineja. Musineja, është me buja e ajo. Ajo ka lineamentet e Audrey Hepburn, është jashtë dhe konë. Selvi Gjetësiu, po, ka qenë shumë elegante. Këtë mbaj mend nga prindrit, unë edhe kam parë, jo aq të re, po. Të mbaj mend që ishte kështu, si franceze. Me linja fine. Ishte si franceze dhe brune, kështu. Atëherë ajo thotë, unë undërgjegjësova se ti jesh femër nuk është fatkeqësi. Këtu do ta përdorim fjalën femër se nuk thon nuk shkon fjala grua se ishte vajzë. Dhe kjo gjë, dhe ajo që më bën përshtypje thotë, dhe kjo gjë nuk ka rëndësi që undërgjegjësova unë. Po kjo gjë duhet shpërndarë nëpër familje dhe shoqëri. Dhe që në skicat e para, ajo që të bën përshtypje 35-36, imagjinoni, e shekullit kaluar, ajo flet për divorcin nga anë e gruas, kur zhgënjet ose kreq trajtohet nga burri. E imagjinoni këtë gjë? Në ato vite. Dhe kjo del me, si që u tha, me pseudonimin Kolombia, nga Prosper Merimeja e ka marrë këtë pseudonim, nga libra që lexonte, dhe këtë dëshirë për emancipimin e gruas e përdori kudo. Në skica, për shembull, më bën përshtypje që te skica dashuria, ajo ka një model negativ vajzë të re. Dhe ky është një emancipim i vërtetë, se emancipim nuk do thotë më është mbrojtje, po dhe të kritikosh. Edhe kjo, me imaginon që 36-ën e bën këtë, ose kur burgoset në 42-shin në Shkodër, dhe atje në burgun e grave, lufton për emancipimin e grave. Tani një pyetje kam unë, dhe më përgjigjni aq sinqerisht sa mundeni. Kanë vlerë nga pikpamja artistike shkrimet e tyre, shkrimet publicistike që kanë bërë skicat, pra kanë vlerë letrare apo janë të mira sepse kanë këto vlerat e tjera që po flasim ne, kurajon, ideologjinë që për mesazhet që përcjellin. Duhet të kemi parasysh shifra që ato ishin shumë të reja, sapo ishin ende studente, pjesa e më e madhe e shkrimeve janë bërë kur ato Selvi Gjetësiu ka qenë studente, shkrimet e botuara në farë mënyre. Poezit që ajo përmblet në libër janë poezi pavarësisht kontekstit edhe mënyrës se si ne e shohim sot për kohën kur janë shkruar, janë poezi disi naive, por mbartin brenda një shkrimtare e cila nëse do kishte vazhduar, do kishte atë jetën që ajo kishte ndëruar, do ishte e lirë, do e kishte ushqyer pasionin e saj për letra, sigurisht do kishte dimensionin e një shkrimtare tjetër brenda. Po. Atëherë unë themi që nuk gjejmë trushtuteli aty brenda. Unë mund të flas për të dyja, për Selvi Gjetësiu dhe për Musinen. Për shembull, ditaret e Musines janë quajtur nga studius antropolog, bile në emisionin e televizionit tuaj, që ka folur Maro Gjeraci, që është një antropolog, a i është marrë me ditaret e Musine Kokalarit, ato kanë vlera artistiket, mirë filta. Unë mendoj që Selvi Gjetësiu pjesën më të bukur e ka të kujtimeve, sepse si shtosht një njeri mençur që sësh më, kujtime kemi të gjithë, po jo të gjithë dim të shkruajmë. Të shkruash kujtimet është kërkon zotësi. Dhe vlera më e madhe për mua e librit Selvi Gjetësiu është pjesa e kujtimeve, jo vetëm si thesar për kujtimet e dy periudhave të rëndësishme të fashizmit edhe të diktaturës. Po dhe për mënyrë si ka shkruar. Po dhe mënyra është interesante, është emocionuese. Ilva, po bëjmë diskriminim. Vlen që të bëjmë një diferencë të modelit që ato sillen në kohë të ndryshme. Flasim për vitet 30 dhe ekziston një shoqëri e mbyllur shqiptare, një shoqëri
patriarkale, vjen nga një sistem feudalist dhe kalon as pa undjerë, thuj se një sistem kapitalist ose dhe nuk existonte. Dhe këto sillin një simbol që është komplet në kontrapozicion me ato që është gruaja shqiptare, që është e mbyllur, që është ose bi ose nën e dikujt, por asnjëherë pra si një personalitet në vete. Dhe kjo është sfida e tyre e parë, periudha e tyre e parë, e rritjes intelektuale dhe krijimit të këtij kontrapozicioni, të kësaj kontrafigure, e cila debuton shumë mirë artistikisht, po edhe në këndvështrimin social. Kalon kjo periudhë dhe vjen momenti i luftës i Lançit, vjen momenti i luftës dytë botërore, marrin pozicione të ndryshme, asnjë prej tyre nuk është se bëhet me okupatorin, ti lejmë këto prallat bashkëpunimi me nazizmin edhe me këto sepse nuk janë. Jo vetëm këto, po edhe figura të tjera, domethënë, po duhet i hysh në thellësi prandaj që duhet. Do hym ke fusha Marin Glenit, sa edhe nuk dalim. Kalojmë në periudhën e komunizmit, çfarë ndodh? Pothuajse të gjitha, herët apo vonë, ndodhen jo vetëm të anashkaluara, po të persekutuara. Dhe ngrihet një model tjetër gruaje. Sot pash një... Ajo e pa shkolluar, e pa edukuar që i shërben. Ajo që thoshte unë arrita që të kap 80 kg pambuk me këto duar, ishte sot kishte dalë sot një artikull, nuk e di se për kë ishte, për Lenka Çukun apo për dikë nga këto ish të regjimit dikurshëm që thoshte arrita të marr 80 kg pambuk me duar dhe ky ishte modeli i ri. Ishte mjelësia që kishte mbjell, që kishte arritur që të merrte një rezultat spektakolar. Kjo e pambukut që merrte dhe kjo. Pra, u ngrit në pjedestal fuqia fizike e një gruaje, e cila thuaj se tentohesh të barazohesh në fuqi fizike me burrin, pra fuqia fizike u glorifikua. Mos harrojmë, intelektualet ishin po thuaj se nuk them të persekutuar, po nuk është se ishte një klasë shumë dashur për njerëzit. Klasa burtore, po ta pyesin se çfarë do të bëhemi tornitor, thoshin gjithë kur ishim të vegjël. Ishte tornitor ishte një gjë shumë e mirë, po na pyesin. Ato ishin modelet që përmendeshim më shumë. Ishte modeli i punëtorit apo i fabrikës, i bujkut, i njeriu që merrte rendiment lart, pra fuqia fizike u ngrit. Dhe këto përfaqësojnë absolutisht të kundërtën. Shkolluara, elegante, nuk arrinin dot që të perceptonin atë lloj dhune dhe atë lloj vulgu, sepse ishte një lloj vulgariteti që u ngritë dhe u vunë pjedestal. Këto e vulgariteti është e pamundur që ato ta bësh. Vera, ti s'ke dashur të bësh tornitore ndonjëherë. E di, do bësh fizikante? Jo, absolutisht, që në fillim donja fizik ose matematik. E di. Po, po. Sepse kishe prirje, apo e pëlqejën. Kisha prirje. Por... Unë me politikë s'kanë dashme u merë me të ndrejtë. Ja, ku e qonë. Por, të gjitha këto që po përmëndim ne, të pak të në dy që një funë më shumë Musinene dhe Selfigen, ato i bënë edhe këtë, mlodhën dhe nga 50 kile pambuk me gjithë se ishin delikate dhe të pamësuar. Dhe të ruën pëstaj, është dhjithë që... Po mirë, po jo, për hirë të së vërtetës, në vitet që kam qenun të pak të në, përmëndeshin dhe gra që ishin artiste, që ishin ingjiniere, që ishin dhe shkencëtare, sigurisht ishte glorifikimi i forcës fizike, po të shikosh artin, realizmit socialist, ti do shikosh gratë janë kritë si burët, po, dhe quesh një atribut, quesh një atribut atëre, ti ishe femrore, nuk ishte gjë e mirë, po gjithë se si u zhvillua dhe një inteligjencë e përparuar. Shumë, një gjë e vogël brenda Tiranës, edhe ato rrini gjithkohës me frikën hëse... Është tjetër gjë, ajo? Se mund të ndodhë në një gjë. Po, Marin Glen. Kam përshtypjen se, përsa i përket gjykimit, periudave historike duhet gjykojmë pak jo ende bardhezi, par nuk duhet kundërvije me qëfaru tha pak më përpara, po gjithësi besoj se analizat duhet bëhen gjithë përfshirëse. Pra këtu përshem mund të kap në një gjë padashur prallat Lançit. Këto nuk janë prallat, Lançit është një realitet. Është gjithë tjetër pas të manipulimet, qëfar do të vinde, si do të manipuloj kjo luft dhe si do t'i shërbende kjo për legjitimuar ati. Nuk të thash prallat e Lançit, thash prallat që kanë, prallat që bashkëpunuan me nazizmin, kjo nuk është prallat, e para dhe dyta, bashkëpunimi është realitet, nuk është prallat, por nuk i shërbende. Hajde shkojmë t'i hapim njëra do të dosit e t'i shofim, nuk po them për personat saktuar, është thellësisht e politizuar si bisedë.
Po pikërisht ai nuk diskuton dot me një historian në politikanë, nuk bim dot në një pikë. Shumë mirë është, shumë mirë është kjo. Po jo, nuk je historiante kjo gjë që po thua. Unë jam sepse ne nuk po flasim thjesht për çështjen e lançit, që shumë mirë që ishte sepse ishte një luftë që është pjesë e një lufte me aliancën për të pjesë aliancës. Por po themi ato që pastaj denigrojnë dhe shkojnë në një luftë civile, në një luftë, mos merrem me luftën, se janë debate të tjera. Rrimte të zonja se mirë që kemi këtë aspekt. Luftë civile, nuk mund të jetë luftë civile. Ka element luftë civile, por sigurisht se nuk mund të ketë asgjë, asnjë zhvillim bardhëzi, domethënë. Sot nuk është kjo dita, por po ta them edhe një herë që duhet japim Cezarit atë që është e vetja. Absolutisht jam shumë dakord që është një faqe shumë e ndritur sepse na renditi në pjesën e aleancës për perfiturën e kundër nazifashizmit, por duhet të shkojmë deri në fund. Personazhe të tilla unë kam thënë gjithmonë siç mund të ishte Lef Nosi apo persona të tjerë, cilët për mua janë jo vetëm pjesë e atyre që nënshkruan pavarësinë, por edhe pjesë atyre që bën të mundur që të ishte shteti shqiptar, duhet rishikohen sepse nuk mund të rinë dot me dot. Absolutisht po, atjetër, por jeta e aktivitetit tyre. Të shkruash biografi sot dhe në përgjithësi në historiografi është pjesa më e vështirë e shkrimit saj. Nuk mund të ketë asnjë njeri të nxirr siç ishte deri dje Lef Nosi apo i zbardhur plotësisht mbas një dënjishi siç mund të ketë në interpretim sot. Pra, interpretimet e personaliteteve sidomos të atyre që kanë ndikuar në jetën e vendit është tepër e rëndësishme. Dhe pyetja thelbësore nuk është, domethënë që në këtë periudhë çfarë bëri apo në atë periudhë si do ishte sjell, por si është qëndrimi i tij lidhje me çështjen kombëtare. Në momentin që vlerësohet qëndrimi me çështjen kombëtare, pra këto duhen dhën, por ama duke thënë që për këtë periudhë ka qenë kështu, në këtë periudhë është tjetër gjë. Atëre po janë dakord. Njerëzit gjykojnë. Atëre për shkak të pjesën që desh humbi pavarësinë dhe e bën Republikë të Tetë Jugosllavisë dhe për Inçik dalim nga tema e lutem. Unë do të dëshiroj të kthesha përsëri Musinese dhe këtyre pesë zonjave sepse jemi duke folur për gjithmonë do të themi për vlerësimet në publicistik, por Musineja ka dhe një platformë të socialdemokracisë që e ka të shkojtur me dorën e vetë. Pra që është një dhëzues shumë i mirë dhe janë piketa shumë të rëndësishme për sa i përket formimit politik dhe mendimit politik të kohës, çka tregon që kemi një zonjë e cila për kohën sigurisht ka një shkëputje nga pjesa tjetër e Shqipërisë. Pra unë dua t'i kthehem pak përsëri dhe kësaj çështjes së arsimimit, duke bërë ndoshta një krahasim dhe me arsimimin, historinë e arsimit shqiptar mbas vitit 1945. Pra edhe mbas 1945-s ka një numër shumë të madh pra grash edhe burra shqiptar të rinj dhe të reja që arsimohen jashtë vendit. Edhe unë gjykoj pavarësisht se po marr shembull edhe Moskën, po doni, dhe arsimin Bashkimit Sovjetik, pavarësisht ideologjisë që kishte ky arsimim, patjetër që nuk mund thuhet që shkolla ruse e kohës ishte një shkollë e cilës ishte konsoliduar. Absolutisht ka qenë konkurrencë. Ashtu si ishte shkolla perëndimore. Lindorja nxirrte, më fal, do të ndryshe e njoh pak këtë. Shkolla lindore nxirrte ekipe dhe pandai u krahasua në luftën e yjeve, pa flas për fizik, matematikën. Shkolla perëndimore nxirrte individ. Dhe gjithnjë është diskutuar, është më mirë të nxjesh ekipe apo individ, që do të thotë që dy shkollat e lindjes së Evropës dhe të perëndimit kanë qenë në garë të vazhdueshme me njëra tjetrën. Absolutisht që është një zhvillim i cili është pikërisht në kuadër të përvaluar, ku ka dalë? Tani, të krijosh individ apo të qenë interesant apo ekipe? Për shkak të shëmbjes së komunizmit, sigurisht që shkolla perëndimore prevaloi, po gjithsesi ose dhe individi edhe në perëndim i frymën e ekipit, po Çekia, Gjermania për ta mbyllur, Hungaria, kishin tradita. Po Polonia. Pra çështja është që nëse vlerësojmë të qëndrimin e të pestë të këtyre gazetareve apo temi përfaqësuesve dinjitoze të mendimit femëror të kohës, është sa përqind ishte kjo në krahasim me pjesën tjetër të Shqipërisë. Dhe sigurisht në shkrimet e tyre për krah notave, pra themi letrare, kryesisht pastaj për sa i përket prozës apo artikujve, shkrimeve në shtypin e kohës, ishin shkrime që orientoheshin dhe nivelit të kohës. Pra, të gjykosh sot, ndoshta diçka mund të duket sikur është disi e lehtë, por ai ishte domethënë publiku që ta lexonte, kështu që do t'i përshtati. Mjafton të lexosh shkrimet që ato shkruanin atë kohë dhe ti e lexon shumë mirë kohën, pasi ato kërkonin femrave të dilnin nga muret e shtëpisë, çka tregon që niveli i grave dhe i zonjave në atë periudhë është ishte krejt ndryshe nga niveli për të cilën dhe kontekstin ku jemi sot. Por le ta shohim Ilva fatin e tyre pas viteve, fati i tyre ka qenë vërtet i trish pas viteve 44. Nëse Selfi Xhetsiu u internua dhe Olga Plumi, Musineko ka
Kalari pati fatin e saj të trish, Mila Prendi, Afrodita Aslani, një mendje vërtet e bukur, një femër goxha interesante me shkrimet që ajo ka lënë pas edhe ka pas dhe një pseudonim që mua m'pëlqen, e zakonisht shumë Afras. Fati tyre pas luftës edhe pasyrës së sistemit komunist në vend është në një farë mënyrë edhe fati i gjithë shoqërisë shqiptare. Ajo çfarë ndodhi me këto femra, me këto gra është në një farë mënyrë edhe mënyra se si komunizmi u soll ndaj gruas, pavarësisht se gruaja dhe motoja e gruas socialiste ishte që ta përkranim gruan socialiste dhe ta tipnin asaj atë çfarë ajo meritonte, nëse shohim artet në përgjithësi si pikturën, letërsinë apo dhe disiplinat të tjera të artit, gruaja ka qënë pothuajse e përjashtuar. Kemi një letërsi të dominuar nga burat, apo jo, apo jo vera, kemi një kushtu në artit pagore, kemi shumë vështirë të shohim figura. O të thonë një shtrigë, o të thonë një utaqe. Dhe kjo heshtje ndaj këtyre figurave është ajo që duhet na shqetësoj sot, është ajo që duhet na bëj që jo vetëm të hapen sa më shpejt dosjet, po të tashojmë ashtu si që duhet me objektivitet historinë për të nxjerë prej historisë modelet e dura dhe modelet që ne i kemi dhe janë kaq të bukura siç janë, edhe këto pesë publiciste për të cilat kemi nevojë sot për t'i patur, për t'i lexuar edhe për t'u frymzuar brezat e artshëm, pasi unë nuk besoj që në shkollën e gazetarisë ka një histori për këto zonja. Nuk besoj që kur edhe kam përfunduar unë jo një. Edhe shkrimet në media janë edhe shkrimet në media janë të limituara. Janë bërë pothuajse shkrimet nga figura që kanë pasur kontakte personale me këto gazetare, por jo iniciativa që t'jenë iniciativa të Ministrisë së Kulturës, Ministrisë së Arsimit apo të institucioneve përkatëse për këtë gjë. Ok, Marlene, po, këtë përbashkëtuar kështë duhet të ambyllë të pjesë, po jo thuaj. Përsa i përket trajtimit dhe hapjes dosjeve, ne ju përgjigjëm me njëherë familjes Kokolari kur kërkoj për të marrë dosjen e saj. Këtu flas, jo për dosjet e timore gjyqësore që kanë qenë pa klasifikuar në arkivin e Ministrisë së Brendshme, flas për dosjen e saj të ndjekjes, po them pra formulare, që quhet e cila ishte e klasifikuar në shërbimin informativ shtet pa në arkivin e këtij shërbimi. Ju përgjigjëm dhe menduam që t'japim këtë mesazh për vetë faktin që është shembulli më i mirë për të filluar të reflektimet kaluarën. Ashtu siç jemi të hapur dhe mirëpresim çdo lloj kërkese tjetër për të bërë pra këtë zbardhje, për të bërë këtë reflektim ndaj të kaluarës. Do mundohemi si institucion të jemi sa më të hapur, do organizojmë në vijeshtë në këtë institucioni po ashtu një sesion shkencor, një konferencë shkencore për grupin e deputetëve. Për shembull, mos ta harrojmë 70 vjetori i goditjes së këtij grupi. Është goditja e parë në masë ndaj mendimit politik ndryshe në Shqipëri. Dhe Musine Kokolari ka qenë përfshirë dhe është pjesë edhe e këtij gjykimi. Për fat kemi dokumentacionin, janë tashmë të hapura studiuset që do marrin pjesë në këtë konferencë, do të vinë, do t'i shikojnë, do vlerësojnë dhe në fund do të përfundojnë pastaj të gjithë aktivitetin me një botim shkencor. Pra, ka ardhur tashmë koha mbas 27 vjetësh që këto gjëra të mbyllura, ky trajtim i skaluarës të bëhet realitet. Kjo mungesë trajtimi i skaluarës. Kishte ardhur shumë kohë përpara, them unë, edhe mbi të gjitha dhe kjo siç është shumë e mirë që është një hap i parë, por është ende i pamendur. Shqetësuar, e di mendimin për këtë mesil. Kur rikthehemi pjesën tjetër e vazhdojmë bisedën, mos u lardhoni. Jemi këtyre po flasim për 5 zonjat publicistikës së viteve 1930-1924 dhe pasojat që ato patën për kurajon, për mënyrën se si flisnin, se si e mendonin Shqipërinë atyre viteve dhe çfarë donin që ndodhte me Shqipërinë pavarësisht fatkeqësisë që i ndodhi vendit tonë më pas. Fatkeqësisë apo ato që merituan, pastaj ky është debat tjetër që Mesila me siguri ka shumë për të thënë. Por nuk dua ta bëj tani, se dua të flasim pak për personazhet. Po nuk asnjë se meriton, asnjë qenë njerëzore nuk e meriton. Mund të ishin të keq kuptuar me sistemin, po. Si e lufton, çfarë bën për të?
sa i rebelohesh, sa kritike, absolutisht, çfarë angazhimi ke? Në një farë mënyrë krim kolektiv është ai i gjithë dhe ato që ekzekutohen pastaj më pas janë po viktimat asaj vet. Po këto një pjesë e tyre është shumë interesante që kanë qenë shumë afër le të themi historisë personale të Nexhmie Hoxhës, Enver Hoxhës, është interesante se si ka përsekutuar njerëz që kanë njohur vet. Sepse njeriu këtu në një moment caktuar un për shembull kam ndjenja pozitive ndaj njerëzve me të cilët jam rritur, kam kaluar fëmijërinë, kam kaluar shkollën e mesme e tjerë. Janë pjesë e jetës tënde. Këto kanë pas atake të tmerrshme ndaj njerëzve, është e çuditshme, një lloj urrëtie pa shpjeguar. Jo, është disi e shpjeguar, sepse neve nuk e kemi provuar të jemi në majat më të larta të pushtetit. Dhe në majat më të larta të pushtetit nuk do hije. Dhe këto njerëz i bënin potencialin. Këto i bënin, i bënte kokolari, i bënte hije në Verodhë, si mund të adoronte? Po si, qa hije mund të i bënte? I bënte hije bolë që e kundështonte. A ishte mbret, mbreti nuk duron. Mbreti nuk duron. Faraoni nuk duron. E kishte çuar në nivele torture çnjerëzore, do të thonë nuk e kuptoi dot, do të thonë urrëtitjen ndaj njerëzve të cilët i ke njohur gjatë jetës. Bashkëpunëtor të afërt me ndjen. Po, përveç që ai ishte paranojak. Po ta shikojmë. Ato këto që janë u theqë zgjidhën nga pak paranojak bëhen. Sa anëtar të shtabit përgjithshëm vdiqën vet nga Zoti, pra nuk është puna vetëm e këtyre zonjave që po flasim, sa antar të shtabit përgjithshëm Ndryshisë Nacionale Qelimtare vdiqën vet nga Zoti. Domethënë dhe sa të tjerë përfunduan që nga burgu deri në vrasje pra dhe ekzekutime. Gjithë ka. Pra kjo është diçka që tokë të dhënë. Bëj një emision për nënshkruesit e pavarësisë. Është e frikshme në shkruesit e pavarësisë janë zhdukur. Janë zhdukur, janë pothuajse, domethënë po flas në shumicë dërmuese janë shpallur gjithë armiq, edhe persekutimet jashtëzakonshme në shkruesit e pavarësisë që duhet të jenë etri themelus të kombit, domethënë janë pliada më. Po s'mund pranoj kjo, historia do të fillonte me 45 minuta. Do të fillonte me 45. Po pra, edhe këtë punën e historisë që fillon me njeriu e vazhdojmë neve. E vazhdojmë kushto që vjen ndron, thotë historia fillon tani me mua, nuk e di pse e kemi këtë tendencën për të bërë nul çka ka qenë përpara. Merlin, që diçka më herët? Jo, për këtë e kisha, është tregus në fakt edhe i gjendjes aktuale, pra nëse e thënë ndoshta pak brutale, e thënë kështu, por kujtesa e shkurtër, historike, këtu të qonë. Unë mendoj që të keqet më të madhe që na ka bërë diktatura përveç të tjerave, përveç humbjes e jetëve njerëzore, përveç shkatërimit të jetëve të tjera, përveç varfrimit, përveç plot e plot gjërave të këqia, na ka lënë modelin e keq të diktaturës. Dhe po të vini re dhe të rinjt. Dhe në zyrat më të thjeshta, një burr ose një djalë që vjen ka modelin e Enverit. Edhe në politik për fat keq e shikojmë. Na la modelin e keq. Modelin që ti arrin gjërat shpejt, të shtypin të tjerë në momentin që kapin majën. Një arrogancë, një eliminojnë gjithçka që e konsiderojnë element rrezikshëm. Çdo kundërshti përjetohet si armiqësi. Është e çuditshme. Jo çdo kundërshti që ti ke ndaj dikujt është armiqësi. Do të thonë mbiles kjo botë është e bukur sepse të gjithë jemi të ndryshëm në atë. Ndërkohë që e marrim për sfidë, nganjëherë sfidë intelektuale, nganjëherë sfidë politike, nuk e di se çfarë, por kjo që thotë zonja Vera është absolutisht shumë e drejtë. Do të thonë kjo pjesa që ne na ka mbetur ky modeli i frikshëm i pjelljes së diktatorëve të vegjël që vazhdojnë vjeçar, që se kanë njohur Enverin, sillen nëpër zyra. Edhe një gjë, kam përjetuar edhe vetë. Një gjë Ilva, si e vërtet të vëjë. Gjuha shumë e keqe. Është një gjuhë thujse për ta, domethënë nuk konsiderohet edhe si kundërshtar, konsiderohet si armik, domethënë të kesh mundësi, domethënë më vinte një mesazh para disa ditësh, unë nuk i bëj kur publike mesazhet sepse mua më vijnë mesazhe nga më të çuditshmet. Po jo urrëtie. Sa të çuditshme janë. Kërcënime, sharje tek njerëz të shtëpisë, nuk di çfarë them. Kërcënime kështu, domethënë, e pa imagjinueshme. Janë njerëz që të njohin apo jo thjesht? Jo, nuk janë njerëz që njohin. Sajojnë kështu profile dhe edhe fillojnë, domethënë, po me kërcënime me familje, me shtëpi, me fëmijë, me çfarë ushtit, domethënë. Po si e ka thënë Dante Alighieri, voi ke entrate in questa porta. Ti e ke marr për sipër të futesh në politikë. Pikërisht pra. Do duro. Jo, dhe pikërisht edhe unë. Asu e kam dashur thamë. Edhe ne po qeshnim pak përpara fakt me Verën se ne përgjithsisht jemi gjithmonë të keq kuptuar grat me ngjyra të çelta. Nuk mendohet që duhet bëjnë profesione kaq të vështira. Ajo që mendoj unë nuk është se nuk ishte ky momenti që unë doja që ta shpalosja. E kisha vetëm fjalën këtu që si ka mundësi që jemi kaq rud, kaq vulgar dhe kaq të egër me njëri tjetrin? Pse çojmë deri këtu? Për çfarë tek e fundit? Ka një ide politike ndryshe nga jotja apo ka një ide njerëzore ndryshe nga jotja? Ç'a problemi ke ti me këtë gjë? Pse ty
kjo do të bëj hi dhe do të bëj që ta urresh tjetrin. Dhe shumë e çuditshme. Unë pse se urren vërtet. Kam përshtypjen që është konsum publik politik. Ilva, neve, ne dimë shumë që nuk urren. Ne jemi persona, jo, shikoj është shumë interesante, jemi persona që për religjonin, për fen, nuk jemi vrarë kur me njëri tjetrin, nuk kemi shkuar kur. Për politikën jemi vrarë gjithmonë. Tash i oj kemi më të rëndësishme këtë, o kjo ngjallë pasione më jo naturale tek ne, ose kemi një shëmbull të marrë dhe trashiguar në këtë mënyrë, unë nuk e di, po diçka duhet shkojmë edhe ta vlerësojmë brënda vetës. Pse bëjmë i kaq të rrezikshëm, pse bëjmë i kaq të dhundshëm me njëri tjetrin kur vjen puna? A japon një opinion për këtë? Sigurisht. Unë mendoj që në orën e drejtuesës nuk e kemi marrë kur seriozisht. Nuk është e vërtetë. Është fare e vërtetë dhe një arsye që ne nuk morëm fen seriozisht, po ta vësh re. Edhe komunizmi nuk e kemi marrë shumë seriozisht, pavarësisht se ç'na bëri komunizmi. Por nuk i kemi besuar në thellësi. Unë isha e bija një udhëheqësi, edhe si kam besuar kurt as komunizmit, as Enveronës. Nuk e them me sinqeritet të plot. Dhe për këtë prindrit kanë qenë gjithnjë të friksuar se do flisnja. Po jo se jo unë, kjo është personale, po me mira njerëz, edhe të rrethit tim, edhe në fakultet, hiqeshin si kur besonin, nuk besonin. Çuditërisht që kemi popull shumë pragmatik, pragmatist, po edhe feja kështu është. Neve fen, fakti që e ndruam dhe të tjerët se ndruan, tregon që ne as fen nuk e kemi marrë. Nuk është e vërtetë që... zonja Vera, më fal edhe një herë. Lutem më thuaj Vera. Okej. Nuk është e vërtetë Vera sepse të tjerët e kthyen dhe e rikthyen prapë, sepse Greku për shembull në Greqi u bën musliman dhe e rikthyen edhe një herë, bën e rikthyen edhe një herë edhe u kthyen prapë ortodoks. Pra, edhe atyri u nënshtruan një procesi tjetër në greqizimin mbas revolucionit grek. Por kjo që them unë nuk është që nuk e kemi marrë seriozisht, se në fund të fundit fenë krishtere e morëm nga apostujt që kaluan. Fenë islamit e morëm në kohën që erdhën turqit, pra dhe ajo ishte një e diktuar, por nuk kemi patur, do të thënë Unë shikoj për shembull atë që thoshte e Patër Gjergj Fishta që shkonte tek xhamia dhe kur donin që ta prishnin djem të lejshës, thoshte ka hikur, iku, a i thot, mezani, hiku hoxha, tha edhe e lashtë, se shpia zotit është daruj dhe unë këtë, dhe me thënë, kjo është një gjë që e te kalon gjdo loj limite, apo fjalimin e mathit Patër Gjergj Fishtës e mban kryetari i komunitetit musliman, përgjithsisht shqiptarët kanë ditur dhe janë respektuar, dhe është vlerë. Kurse në politik është një gjë e paimagjinueshme. Janë prishur kodet, janë prishur kodet. Atë ze flumbin, nuk e harroj asnjëherë, është një fjalë që më kujtohet sa herë që shoh nga ato lloj shprehjesh të ndyra që shohim në rrjetet sociale, tregon momentin kur i peshkvin e vet e sillin të arrestuar një figurë nderuar, super nderuar as kohë për Shkodrën dhe e sillin zvarr, e sillin duke tërhequr dhe shifte njerëz që godisnin dhe shanin përgjatë rrugës dhe tregon dhe në atë moment nxjerr shprehjen lapidare, nuk kisha parë kurrë në një popull të kishte kaq shumë rrugaça. Kjo ishte shpreha. Do me thënë, ose neve kemi nga këto loj sentimentesh kaq të dhunshme, kaq vulgare, dhe kemi më të përhapur se në popujt e tjerë, ose na e nxjerr politika. Mendoj që njerëzit janë njësoj, por kushtet ku jetojnë dhe kushtet ku duhet të veprojnë janë ato që diktojnë dhe sjelljen e tij. Pra nuk e mendoj dot që një shqiptar është ndryshe nga një gjerman, nga një grek, apo kështu me radhë. Absolutisht ndryshe. Unë nga përvoja ime me vite që kam jetuar të pak në Gjermani nuk e kam vërë ndonjë ndryshim dhe pa mi njerëzore. Unë do thosha që, duke referuar gjithmonë situatës sotme, e shikoj më tepër si një zgjatim dhe si një reflektim që vjen nga periudha 50 vjeçare e sistemit komunist. Pra ku kërkua tjetërsimi, u synua tjetërsimi njeriu i ri. Pra një term i cili dhen thelb është i pakuptim. Pra kush është ky njeriu i ri? Si mund të krijohet njeriu i ri? Pra të heqësh mendjen tënde të marrësh një mendje tjetër. Kjo, njeriu i ri është koncept i marrë nga Bibla, besoj e dini, që është njeriu që pasi hikën kjo botë, vjen një botë tjetër dhe edhe njeriu është njëri tjetër. Pra është diçka tjetër, diçka tjetër. Është e marrë borxh nga kjo. Luam në uavë. E ndërthurur me ideologjinë dhe ne dimë që ideologjia komuniste është një armë shumë e fuqishme për sa i përket ndikimit që kanë masa. Dhe ky njeri i përpunuar deri në këtë farfe pra hyr deri në familje. Ktu i referohem përsëri dosjeve dhe ku shikon për fat keq që për personat caktuar që kanë qenë ne intelektual, kryesisht sepse me këto kemi pasur të bëjmë deri tani, e shikon që është nga rrethi më i ngushtë ai që është i dërsuar dhe e ka tradhtuar dhe e ka spionuar dhe merr detyrë që ta spionoj. Pra dua të them që ky transformim
ky përdorim që do t'i bëjë njeriu në këtë sistem, patjetër që vazhdo reflektohet edhe sot. Pra ajo që mua bën përshtypje gjithmonë kur shikoj këto intervistat në rrugë, jeni i kënaqur me gjendjen? Nuk jemi, po hajtë, s'kemi çfarë bëjmë, do ta kalojmë. Pra pikërisht kjo është tregusi, kur njeriu bindet me atë që ka, për mendimin tim vazhdon ende, vazhdon inercia e 50 viteve të komunizmit dhe nuk është gati që të bëjë këndryshimin. Alda, kjo diçka për të pjesë apo? Jo, është normale. Do të kthehemi tek Beautiful Mind. Le të kthehemi tek Beautiful Mind, pasi për në një vend ku gati për 50 vite feja u ndalua me ligje dhe ka qenë gjithmonë diktatura shqiptare konsiderohet si një diktaturat më të egra të blokut të lindjes, është normale që ky jo vetëm tjetërsimi i njeriu, por edhe tjetërsimi i mendësisë dhe të menduarit edhe 27 vjet më vonë është i natyrshëm. Por le të kthehemi tek këto mendje të bukura dhe tek ajo çfarë ne duhet bëjmë që t'i njohim këto mendje të bukura në mënyrë që t'i shërbejnë të tashmes edhe të na frymëzojnë për të tashmen. Është interesante, Ilva, nëse informacioni që neve kemi për këto 5 gazetarë është i limituar, është një informacion i cili mund merret vetëm nga familjarët e tyre apo nga njerëzit që kanë mundur që t'i njohin ato. Nuk e di nëse autoriteti ato kanë dosje në autoritete dhe çfarë mund të bëhet për t'i njohur. Si ne kokolari, ndërsa katër zonjët e tjera nuk kanë dokumentacion. Nuk kanë dokumentacion, nuk kanë. Ne mund t'i përfytyrojmë ato sot, për shembull, deri në nivelin e tanishëm që ne të kërkimit që duke Afrodita Aslani për shembull probleme tona në moment. Është konsideruar një femër shumë e bukur, një femër e cila ka frymzuar dhe stereospase në kohën që e punonte mësuese për të shkruar një tregim edhe Afrodita e famshme. Afrodita ka jetuar deri në vitin 2000. Si ka mundësi që nuk Max Vilo më ka folur për zonjën Aslani, por informacionet e tjera për këto gra i gjen në mënyrë të limituara ose mund t'i gjesh në kujtimet e Selfie Jerrys, e cila ka shkruar me shumë dashuri për këto shoqe ideali, siç ajo i quan, mund t'i përfitosh ose mund t'i grishësh përmes shkrimeve të tyre. Por ajo çfarë shihet në qoftë se ne i lexojmë përmes shkrimeve është bashkimi i tyre në një pikë të vetme, çfarë ishte ndërgjegjësimi i gruas shqiptare. Pothuajse që në vitet 36 Mila Prena për shembull Prenda Vangjeli Prenda, Vangjeli Prela, po. E cila ka jetuar duhet të jetë nga Korça, pasi botonte shpesh në gazetën Bota e Re që ishte në Korçë, ajo fliste për një ndryshim të gjendjes së gruas me ligj, duke kërkuar fort në ato vite që të ndryshonte ligji për kuotat që atëherë që gruaja liberalizimi dhe të parë futja e gruas si një pjesë përbërës së shoqërisë në vendosjen e rregullave të saj kërkoi nga Mila që në ato vite. Po kështu da Afrodita Aslani ka goxha shkrime interesante për sa i përket gjendjes së gruas, Selvizetsiu gjithashtu, Vera mund të e ka lexuar librin e saj Tallazet e jetës, ku një pjesë e mirë e shkrimeve përveç aktivizmit dhe jetës së saj si studente në Rom, edhe më pas ardhjes burgimit edhe asaj çfarë ndodhi me familjen Broja Ciu pas viteve 44, flitet edhe për shkrime të rëndësishme ku në fokus është gjendja e gruas edhe domosdoshmëria e ndryshimit të gjendjes së gruas, duke parë gruan si forca përmes të cilës ato mund të shoqëronin, mund të ndryshonin shoqërinë. Po. Mundem të rregoj një aspekt për sa i përket përderisa ishim pak edhe të përndjekja, ka një në dosin e Mosines pje në sy një raportim që bëhet gjatë kohës që përdiqej pra nga kategoria 2B që do thotë që potencialisht ishte armike por nuk ishte aktivitet, rikthehet përsëri në kategorinë 2A që do thotë që ka një riaktivizim të aktivitetit armik të Mosines, edhe dikush që raportot asgjë, punonte sa ajo e di në ndërtim edhe vuante. Është i libër shumë i bukur. Doli në pension me një diçka rreth 180 lekë, domethënë 1800 lekë të vjetra që nuk mund mbante dot as frymën gjallë. Por gjithsesi mbas punës dilte dhe bënte e kishte ritual, dilte bënte një xhiro deri te ura e lumit, domethënë ku për kraj ishte një repart ushtarak. Edhe ajo që raportohet, do të pas një peliçë të bukur edhe këtë nuk ja falen ato. Kishte, jo, kishte një zakon me sa duket që përdriste kopsën e paltos. Pra kush e di ku ishte me mendime. Edhe tani mendimi ishte që kjo që e përdreth kopsën kur kalon nisi po ston, çfarë komunikimi po bën. Pra deri këtu arrin të. Është i libër vërtet i bukur i shkruar për Musineko Kalari, një libër që ndoshta instituti mund ta mbështesë, ka shkruar Eglantina Mandia, një grua dhe ajo vera interesante nga këto tregimtarët e para që nuk patën një fat
pasi lufta e burave në ato periudhë ka qenë e ashpër, ajo ka qenë dhe ka bërë ulumtime në Itali për jetën e Mustineko Kalarit, dhe ka shkruar një libër i cili është botuar pas viteve 90, por i cili nuk qarkullon në treg, mund qarkulloj në mënyrë të limituar, Sonata e Hënës, një libër i cili mbart brenda shumë dëshmi mbi jetën e Mustineko Kalarit dhe njerëzve që kanë njohur atë. Nëse keni kontakt me zonjën, mund t'i thoni të jetë libri i parë që jeton në Amerikë, por është një libër vërtet i vlefshëm, pasi e ka parë Musinen jo vetëm si një personazh letrar, por e ka eksploruar mendjen e kësaj gruaje me ndikim në Shqipërinë para dhe pas luftës, por edhe sot. Dhe është i botuar në Shqipë, po kjo është një gjendje kopjet e tij. Ka shkruar Englantina Mandia, ka qenë e njohur në atë kohë. Vile së tregon edhe jetën edhe një histori të bukur dashurie që Musineja ka pasur me një djalë italian. Jo, ajo që përflitet, është tjetër. Jo, jo ajo që përflitet, pasi Musineja ka qenë botuar. Nuk e di nëse ajo ka qenë ndonjëherë vërtet, po. Jo. Ka qenë botuar se apo ka qenë adhurimi i tij ndaj. Adhurimi i tij ndaj asaj, kështu si. Se kishte ajo shkrimi, ajo ka rënë edhe sigurimin që ti gjen buzimit të dhëm në këto. Të janë ka një amerikan si del në dosje. Nuk ka të dhëna të tilla, do të thonë dhe këto do ishin dhëna që sigurimi i kërkonte, jo dhe i sajonte kryesisht, jo më ti kishte dhe mos përdorte. Jo më ti kishte vërtet dhe mos përmendesh. S'ka lidhje. Në librin Sonata e Hënës flitet për ndarjen që ajo pati me djaloshin italian, të cilin e njohë gjatë studimeve, pasi ai u përfshi në luftë dhe shkoi në luftë, dhe janë letrat e gjata të dashurisë që ata shkëmbejnë me njëri tjetrin, por nuk janë vetëm dy letra dashurie, por janë edhe dy botë të cilat bashkohen, siç janë dy vende të fshinj, Shqipëria dhe Italia, e dy personazheve dhe dy të rinjve që vinin nga dy vende shumë afër, por që përfaqësonin botë ndryshme, por në një farë mënyrë dhe mentalitete të njëjta, pasi kanë letër këmbim me njëra tjetrin në këtë libër. Duke mos harruar që ishte kundër pushtimit. Është një libër i jashtëzakonshëm për nga thellësia e fakteve që mbart, për të mënyrën se komunikime lejonin Musinen të vinin këto letra. Musineja ka jetuar një kohë gjatë në Itali, biles ishte, janë letrat të shkruara gjatë kohës e Italis, janë letrat në libër, janë edhe letrat që Musineja ka pasur me familjarët e saj. Kështë ndërë dhe ta atje, do kështë qenë më mirë, do kështë shpëtuar. Kjo është pytje, pse u këthujem, po u këthujem për idealisme? Pa, pra, kjo është lera, këtyre, si ratë që ndronë, kjo është lera. Shikot, të kujtimet e saj, më falë, Mesila, të kujtimet e saj, Selvizit Zetësiu të regon që gjatë kohës, Shqipëria u pushtua nga Italia, ka pasur jo vetëm Selfigjeja, por edhe Musineja i që ndodhe në ato periudhë në Itali, ato kanë pasur kërkesa për të bashkëpunuar me italianët që do vinin këtu, dhe ato nuk kanë pranuar duke besuar tek ideologjia ose tek frymëzimi. Fenomen shumë i prapur, sidomos te studentët ushtarak shqiptar që studionin në prag të pushtimit në Itali. Dajo im është një nga këta. Është fenomen shumë i përhapur. Pra që insistoi që të betoheshin pikë parë dhe pastaj sigurisht. Dhe nuk pranuan. Jo, bile Dajo im është ka lënë postin në Ostia Antika në Rom. Ka lënë postin dhe ka ikur me varg dhe po të kapesh pushkatohesh. Pastaj erdhi këtu dhe u bë komandant i batalionit të Dashurisë. Dhe në refuzim betimi etj. Kjo ishte histori shumë interesante. Gjithsesi kanë infiltruar deri tek një shoqi Xhemali, i cili dhe ai në atë kohë lutej, domethënë që cili do ishte qëndrimi i saj, dhe ai ishte një vajzë tepër e vendosur që do vinte dhe do të lindte studimet e saj në Itali dhe do të kontribonte për çlirimin e vendit edhe për idealet ku ajo edhe shoqet e saj besonin. Është interesante edhe ky fakt. Për të reguar ndërgjësimin që ato kishin në këtë lëvizje. Se e përmënde pak, Alda, shoqet, ato e kanë ruajtur komunikimin mes tyre në vite dhe gjatë vitit persekutimit? Kjo persekutua më për para dhe më shumë, Musineja, dhe ishte dhe e pamartuar beqare. Por kam një histori. Edhe kjo është një gjë tjetër se po thonin pak përpara me verën, se të kishte pasur fëmijë dhe ti merrnin fëmijët, fjala vjen, nuk e di se sa do kishte qenë kaq shumë rebel. Megjithatë, ajo që është rebel është në llojin e vet. Absolutisht, po, ka gjithnjë. E ka shkallë gjithmonë. Po kjo është edhe vjen ndarse ndërmjet një akti të madh edhe një uzakon. Ato ishin shoqe pasi kuptoheshin nga pushimet për shembull nga Italia, nga shkollimi. Është interesante që Musineja me Selfigjen kanë pasur të dyja vila në Durrës, nuk e di në janë ende sot, familjet kishin vila afër njëri tjetrit, edhe ato flisin, ishte këtyrë në një loj, loja që ato për i bënin publicistëve me shkuj në shtyp pseudonimet e tyre. Dhe në këto kafet e tyre të mbazdites në shëtitorën e Durrësit, ato flisin shumë për mënyrës e që i kishin për faktë. Shumë për vështirë për ti evidentuar, se dhe shumë nuk kanë qënë. Nuk i dinin kush pëshihe i mbas muzës, afras, shega, drita e këto, nuk kolonë. Petro Marko e njitë. Petro Marko e njitë.
Patjetër. Pasi unë di që Petro Marko ka qenë edhe një nga iniciatorët e lidhjes së dashurisë së Selfis Xhecilut me të shoqin Xhemal Broja, por në një shtyp që shihet si tepër liberal sot, sigurisht që Selfis Xheja ose të tjera që shkruani me pseudonime, fillimisht kanë pasur dhe atë ndruajtjen, por besoj që kryedaktorët edhe drejtuesit e mediave gjithmonë e dinë që kush janë personazhet që fshihen për te. Kjo histori është shkurtër, ky detaj është interesant, ma ka treguar Meri, vajza e Selfis Xhes, që mbasi u shkëputën se një pjesë çifti Broja herë kthehesh në punë, herë shkon, dy herë shkon në internim dhe dy herë u kthyen në punat, jo ato që meritonin, po gjithsesi Xhemali ka qenë dhe drejtor i teatrit dhe pedagog, ka kontribuar dhe në këtë fushë me shumë sukses. Po ndërkohë që s'të dërgonte Meri një histori. Po, ndërkohë që i vdese Jema. Mosines, ajo ishte internuar dhe Selfis Xheja e dinte se i mbanin lidhje dhe gjirokastritë të dyja dhe familjet të njëjtit lloj, e priste këtë ditë që ta takonte se kishte vite pa e parë. Dhe vjen Mosineja tek Jema e vdekur, që i japin leje, se si jepnin as leje atëherë. Me vdekjen e Jemës i dhanë leje të vinte në Tiranë. Dhe ato shihen, përqafohen dhe nuk flasin, vetëm qanin të dyja. Kupton qa ju bëri regjimi këtyre grave? Kjo e kishte shoqe të dashur, ndarë gjithë fëminin edhe rinin me të, pas taj rruga e jetës i ndau, po përsëri të dyja u persekutuan, po nuk flisin do dhe vetëm qanin. Publicitet rikthehemi më pas. I mirëthyer në pjesën e fundit të kësaj bisede, jo pa emocione, Vera, siç po e thoshte edhe momentin e takimit të Mosines me Selfis Xhen, kur kishte humbur të jemën, kur s'kishte më vend për fjalë, vetëm dhimbje dhe lot. A kanë folur ato për mënyrën se si persekutorët ishin të ndryshëm, dikush kalonte edhe linjën që kishin për detyrë të bënin, po, dikush ishte më njerëzor, si vepronin, si vepronte regjimi? Pjesa më interesante e librit Tallazet e jetës së Selfis Xhes është pjesa e kujtimeve. Është pjesa e parë e internimit të në kohën e prishjes me Jugosllavinë në 48-ën, që kanë qenë shumë më të egra internimet për sa i përket mënyrës së jetesës. Por qofse është momenti për ta thënë, në një farë mënyrë kontrolli që më i ulët, sepse s'kishin mjetet, sigurimi si kishte mjetet atë kishte kohë. Ndërsa në internimin e dytë masiv të 66-s, ajo që më pëlqen tek Selfis Xheja është fakti që i trajton me objektivizëm dhe njerëzit që janë njerëz të regjimit, po edhe njerëzit e thjeshtë që janë në fermën e Lushnjës, një nga fermat e Lushnjës në Çerma, nuk më kujtohet me saktësi tani se ku ishte ajo. Dhe ajo i jep dhe me emra njerëzit që pavarësisht pozitës që kishin në pushtet, silleshin në mënyrë njerëzore, ose e kundërta operativit të cilit i jep dhe emrin, edhe personat të tjerë, kryetari këshillit, e ku e diun se çfarë, që kishin pushtet, se si i kalonin kompetencat. Dhe kjo pjesa e kalimit të kompetencave ka qenë një gjë që kam përjetuar dhe unë. Përse duhet kalosh? Boll, ligji është shumë i egër. Po. Dhe boll jenë persekutim, jenë në internim. Atere, këtu del ajo pjesa njërzore, individuale. E keqja që boll i keq është ligji, ti e te i kalon. Por çfarë i bën të kaq të qing të njerëz? Unë them që ka të bëjë dhe individi. Tani, çdo individ është një univers dhe edhe edukata familjare prodhon njerëz të ndryshëm në një familje. Nuk janë të gjithë fëmijët njësoj. Është një e keqe që dikush e ka të dhënë nga natyra, apo Zoti, thoni si doni. Janë dhe probleme psikologjike të rritjes, e ku e diun se çfarë, po dhe një familje, po ta vini re. Një fëmijë është më i mirë, një tjetër është më egocentriste. Ka pas gjatë diktaturës ndëshkimet e atyre që kanë tejkaluar kompetencat? Absolutisht, dhe nuk janë ndëshkuar as tani. Kjo është çështja. Kjo është çështja, pra. Po, po edhe tani në fund në 90-ën, jo vetëm po kështu një u vran, vriteshin kufi në kohën që ishin hequr ekzekutimet në kufi për arratisje dhe asnjë s'mbajti përgjegjësi. Madje edhe sot i ke edhe drejtorat më dhënë disa prej tyre, persona që kanë ekzekutuar në kufi.
Unë e kisha në pikpamje të kësaj që thati ju pak më përpara të marrjes masave nëse shkeli një, po themi, rregull administrativ brenda armës sigurimit të shtetit. Për fat keq ka qenë një armë e cila funksiononte mirë. Them për fat keq shqiptarëve, sepse po mos kishin qenë ashtu do kishin votuar njerëzit pak më pak. Pra në pikpamje njerëzore. Dhe në këtë pikpamje për sa i përket zbatimit të rregulloreve që ata kishin, sigurisht ishin rigoroz. Pra duke filluar që me platformat se si funksiononte sigurimi i shtetit, pra është një sigurim i cili nuk funksionon mbi bazë ligji, siç ishte për shembull Stazi, që ishte edhe modeli nga dhe mësoheshin. Pra efektiva të kësaj arme, përvoja që janë e vinte, por mbi bazë platformash. Dhe interesantja është që çdo dalje grupi armiqësor në mënyrë vazhdueshme që ne njohim nga historia shoqërohej me një platformë të re për t'u përgjigjur pikërisht këtyre ndryshimeve. Nevojave të kohës. Nevojave të kohës. Për të përgjigjur nevojave të kohës. Platforma e 48-s u dënua Kosit Zoze, doli me një platformë e re ku vihej në dukje pra roli në armik, agjenturore të tjerë i Kosit Zoze dhe përkrasjeve të tij në lidhje me Jugosllavinë. Grupet e tjera vazhdimsi derisa vim në platformën e fundit që është 87-s. Po ashtu ka dhe për disa po flasim, edhe disa evidenca, të cilat rregullojnë në fakt mënyrën e funksionimit përkrah platformës. 87-s dhe falësh, më i butë? Jo. I 87-s nuk është më i butë. Ka vdekur, por për shembull platforma e 87-s ka një element që mund duket i parancishëm. Ka vdekur, po ai që e zuri është më frikacak. Por deri nuk ishte një orë në ushtri për shembull që deri në çdo ushtar është kishte të paktën dy bashkëpunëtor. Pra synohet ndërmjet një bashkëpunimi më në mas. Çuditërisht. Kjo është, nuk dua të them diçka, domethënë e them si studiuese, e kam parë me syrin e studiosit të gjë, nuk po them qendrim të autoritetit, sepse këto janë çështje sigurisht pak të ndjeshme. Por mua më ka rënë sy si studiues që niveli i bashkëpunimit kërkohet më i madh. Pra, në këtë situatë po shikoj, që sistemi do përmbysej, detyrimisht dhe përgatitjet që kjo përmbysje, pra të ishte nën kontroll, në opinionin tim është më e pranishme. Dhe si e tillë që funksiononte, patjetër që kishte rregullsinë. Ka raste për shembull kam dëgjuar nga persona pra që kanë punuar në atë kohë në sigurinë të shtetit që japin shembuj që një punëtor operativ dënoi nëse bënte disa themi shkresa fiktive, duke thënë që fola me filan bashkëpunëtor, me x bashkëpunëtor dhe ai tha kështu dhe kështu me radhë, sepse thjesht përtonte që të bënte punën, po i sajonte vet. Për raste tilla ka. Po këto gënjenje. Këto gënjenje, do gënjenje ka diu. Pra thash për fat të keq funksiononte mirë dhe njerëzit vuanin më shumë, por në pikpamje ndërtimit të institucionit, pra unë e shikoj pak ndryshe. Sot ka edhe zëra që ishin ignorant. Unë mendoj ka një perceptim, nuk e di, ndoshta Vera mund të më japi. Besoj se në këto vite edhe ti ke reflektuar, ke menduar. Kishte një perceptim në atë kohë, se thuhet edhe tani në fakt, që çfarë ndodhte poshtë tek populli, nuk kishte djeni as Enver Hoxha, sepse kishte njerëz se te kaloni kompetenca dhe prandaj u bë aq e egër. Është e vërtetë kjo që ndron? Apo është alibi? Jo, kjo është alibi. Kam përshtypjen unë, por kjo është personale, kalimi kompetenca mendoj unë. Do të thonë egërësia, mënyra nëse është njerëzore se si sillej pastaj. Po ju them, se rastin, se kërkonte partia vërtet. Konkret, internimi i dytë i Selvigjes më ngjan disi me tonin, po i toni ishte më i sofistikuar, ndoshta edhe për shkak detyrave që kishin prindrit e babai, edhe të grupit që ishte aty rrotullnesh, që ishin me përgjuz gjithkohës. Por edhe sepse u sofistikua sigurimi, duke ardhur siç thot Marengleni aty mësuan edhe nga Stazi. Duhet të bëj një krahasim kur kam lexuar Stazi Lendin, që ja rekomandoj njerëzve ta lexojnë, është një shkrim për toka e Stazit, domethënë për Gjermaninë lindore. Atje kishte një në dukje një liri, por në fakt sofistikimi i Stazit ishte që të shkatronte psiqikën. Domethënë ka mënyra të ndryshme. Edhe po kjo ndodhi me ne. Tani në krahasim me Selvigjen, unë e kam shkruar dhe në librin e parë, kryetari i këshillit të fshatit, tek ne ishte një burr i mrekullueshëm. Dhe ne kishim, ndërkohë që se Selvigjeja bëhesh apel, ne kishim me firmë, të ngelesh aty, e shënuar që e ke dhe vënë firmën 3 në ditë. Dhe që lonte që mamaja smuresh, dhe unë i thosha, si t'ja bëjmë? Jo, si ja vinje do të mama, se ishte dokumenti, po vinte ajo të nesëme dhe vinte ato firmat e munguara. Po, ka që vërtet është kjo sa unë i kam rregulluar vajzës aty universitet, kur erdhëm në 91-shin, që
ka njerëz të mirë, po do. Jemi tek e fundit. Ne, ka njerëz të mirë dhe ka dhe njerëz të këqij, po shqyrt që ata të këqijt janë më pak. Mm. Se të kalonin kompetenca të tërë do ishte fair mbi dhe. Mundem të bëj një krahasim historik për sa i përket pyetjes ju bët që ai dinte Enverozha të gjitha këto. Jo, ka një legjendë apo diçka që qarkullon që ai kishte dieni për këto gjëra kryesore që ndodhnin se tani është bërë si tani është bërë si Bartalet kjo, se tani sa herë që kanë gjë që nuk din udhëheqësi e thon ku di gjë Enveri se ç'bën me Meti. Është fare tjetër kjo ka ndodhur dhe diku tjetër. Në 33-shin në ardhin e Hitlerit në pushtet filluan gjermanët dhe austriakët pak më vonë shikojnë atë që po ndodhte e hebrejve në rrugë. Edhe ai njeri që nuk deshte ta besonte, pra që ishte kundër kësaj dhune, por që nuk deshte ta besonte dot atë që po ndodhte, thoshte me siguri që fyreri pra Hitleri nuk e di këtë gjë. Unë nuk besoj se ta shpëtojnë edhe në sistem që funksiononte po ai njeriu ka nevojë për model, edhe kjo jo, ai s'mund ta ketë, më thënë ka nevojë edhe për një lloj garanti, edhe këto janë personat garant të publikut. Është edhe një gjë që sepse nuk, do të thënë nuk pranon dot atë që shikon, por nga ana tjetër ndoshta ka dhe ndikime që të bëjnë mund ta bëj këtë, do nësh. Atro që shka, këto, e promovonte atë që bënte mizori. Ai të frymëzonte. Edhe kjo është gjë më e keqe pra. Ai shembulli i tij që ekziston dhe sot dhe atëherë i frymëzonte njerëzit për të tejkaluar kompetencat. Djalin e hallës tim i kanë thyer kolonën vertebrale në burgun e Qafbarit. Kush ja dha kompetencën ai? Po ishte i frymëzuar ai, që dhe po të bënte këtë gjë nuk dënohesh, dhe nuk u dënua. Sot e kësaj ditës është dënuar. Unë në demokraci nuk u morët me këtë çështje? Këto vite? Shudia është që nuk ka pasur kujtë asnjë denoncim nga familjet. Jo, përveç me sa di unë një rasti që ka shku dhe ka ekzekutuar hetusin edhe njëri unë që e ka vrarë në Shkotër, dhe nuk u dënua dhe i që e vrau. Pastaj, as kërkush tjetër nuk e ka kërkuar. Se të duhe që tishin tisa, ka dhe raste që hetus, për shembull, apo ato që e kanë ekzekutuar, janë dhëmë plumbin e fundit njëri ut, i kanë shkuar dhe në familje, kanë edhe muhabet me prindrit e viktimave, për shembull, që kanë. Si shpjegohet kjo? Pse nuk u morën që të shkynin? Shiko, kam përshtypjen se kërkonin dëshkim për ata. Ky është një nga problemet. E para që neve nuk jemi popull që e ndjekim një gjë. Pra, neve e lëm një, e lëm mundësi. Edhe kur kanë marrë jetën, edhe kur kemi kujtesën e shkurtër dhe nuk kemi vdot vullnetin që të shkojmë deri në fund, edhe kur ka një atrocitet të tillë, domethënë, dhe kur ka, pra duket si një gjë. Pastaj e di çka ndodh Ilva. Dëgjoj shumë shpesh, jo, dëgjoj që thonë ashtu ishte ligja aso kohë. Ja. Tani, e para një herë ne kemi një Nurembergu ka bërë një ka futur një precedent i jashtëzakonshëm, sepse më së pari gjykoi ligjin edhe gjykoi mënyrën se si kishin ardhur deri te ligji dhe se si ti silleshe, pra dhe mund të refuzoje ta aplikoje atë ligj, nëse ishte për të marrë jetën një qenie tjetër. Dhe në bazë të kësaj të këtij lloji kuadri ligjor që interpretimi që i bëri kuadri ligjor arriti që të çonte gjithë SS-ët, gjithë atë klasë të SS-ve që ti dënonte. Tek ne kjo nuk ndodhi kurrë dhe po të shohësh sot hetusit apo fëmijët e hetusëve dalin thotë jam krenar për babain tim për shembull. Çka krenari je ti? Nuk e kuptoj dot, domethënë. Ti shikon gjëra të tmerrshme, krime të tmerrshme dhe ai thotë un jam krenar, thotë. Unë nuk e di se çfarë do kisha bërë në këtë rast, domethënë ta kesh që ka dënuar apo ka vrarë apo jo të kish mbetur i gjymtuar për shkak. Për shkak e kupton? Pra, ti je në jetë ditë akoma i gjymtuar. Pra, atë që kuptoi unë është që neve nuk u morëm kurrë seriozisht as në nivel personal dhe as në nivel shtetëror me të kaluarën. Dhe prandaj rikthehet neve kaluara. Jo, nivelin shtetëror e kuptoi unë se s'ka dash të merren, po personalin. Po s'kishte pra mundsi ku ta ndiqte. Ja, rastin konkret, jo, them unë, ai ka lënë dy vajza. Këto vajza e kërkuan, po do dhe mjetë financiare, do dhe mbështetje. Është Sokoli, ai Sokoli, Sokoli. Sandë Sokoli, edhe unë kam lexuar edhe, antë kam lexuar edhe proces verbalin e fundit, para se ta ekzekutonin, kanë qenë dy djemë të rinë që janë ekzekutuar. Është e kanë vrarë me çizme me thumba. Nuk e kanë ekzekutuar. I kanë thyer kolonën vertebrale në mezin xhir, e kanë palosur në dysh derisa ishte. E kanë thyer. Dhe edhe është gjetur kështu. Dhe vdiq nga zëmra, është e shkruar. Dhe vajzës donin të jepin dëm shpërblimin e luftës të burgut. Jo, ka një problem tjetër, që shumica për këtyre figurojnë që janë të dënuar, edhe me zorë nuk marrin dot të shërblimin ashtu si duhet, sepse qëllojnë që t'jenë akoma, sepse varet se qëfar për qëfar gjë e kanë dënuar, e kanë dënuar njërë përse ka dënuar dhe njërë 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 njërë
qoftë edhe si gjeri që të gjithë këta që punonin në armë sigurisht në shtet ishin përbindshëm. Jo, të gjithë. Po janë këtu që ka bërë këtë vrasje. Pra këto janë raste patjetër që kanë ndodhur. Jo, ti duhet të shkuar ta. Por unë kam fat që kam në zyrë kundër zbulimin që s'është. Unë kam në familje. Kam fatin që kam. Kam në familje dhe dihet dhe ata thanë, po janë dëshmitarët, më shokët që kanë parë në ngjarje. Gjë, po desha të cilë shembull tjetër, nuk e vënë dyshim më rast. Ishin kapasë më njerëz. Por po individi kam fatin e madh që përballë me një zyrë kam një zotëri, Daud Gumenin, që e ka mik dhe ma ka thënë që unë miqve u jap të drejtët ma thonim, pra të më referohen, edhe që ka bërë 23 vjetë burg. Edhe ka një shprehje shumë të madhe, thotë që e mira nuk mbaron kur. Pra dhe aty ku mendon se nuk ishte të mirë, dhe aty kishte diçka të mirë. Absolutisht. Që besoj se përgjithësimet sigurisht nuk mund të bëhen, por edhe aty ka element të cilët në këtë pikpamje të shkëmbimeve njerëzore. Dhe nazist ka pas të mirë. Jo, ka pa, sepse njeriu nuk mund të jetë, domethënë, në ekstrem. Nuk është se është një gjë më e keqe se komunizmi aty i ke vënë. Dy ekstrem, si do të dy ekstrem, zhdukën miliona ebrej dhe komunistë. Po hajde, hajde shikojmë në raport me popullsinë se këto kanë bërë krime të jashtëzakonshme në raport me. Përballja me të shkuarën është një nga përballjet më emancipuese që duhet bëj, që duhet ketë një shoqëri. Dhe fakt ky emision, por edhe debatet e fundit që janë hapur tashmë në shtyp në mënyrën se si ne duhet ta shohim të shkuarën. Është një debat i cili nuk duhet të shuhet ashtu siç ka ndodhur këto vite që shpesh është shfaqur në horizont, në shtyp janë përfshirë personazhe të njohura publike dhe më pas gjithçka nuk ka pasur asnjë hap konkret për këtë debat. Mendoj që hapja e dosjeve dhe shkuarja e këtij debati deri në fund për të përballur me të shkuarën, për të përballur me atë pjesë të ndërgjegjes sonte tepër të rëndësishme për të tashmën dhe për këtë që ne po jetojmë tani, është një nga debatet më imediate dhe më të rëndësishme të kohës. Sigurisht që kjo është një përballje e cila nuk është një përballje e lehtë, pasi përderisa shumë protagonistë të shkuarës janë ende gjallë dhe janë pjesë e këtij debati. Edhe në pozicione ndajtuese. Janë të ndëruar, i ketë parlamentarë shumë herë. Por është një debat edhe një katarsis i cili do bëhet, ndoshta edhe me dhimbje, por që duhet të bëhet. Fakti, jo, do doja vetëm t'ju kujtoja vetëm një gjë që besoj unë është një nga ato momentet që ja vlen ta rikujtojmë tani, dhe është debati që lindi përpara më shumë se sa një vit, para rreth 2 vitesh apo diçka më shumë, rreth 2015-s, por në kohën që Samir Epishti shkruajti letrën e tij për Xhelatin, i cili jo vetëm i kishte torturuar, i kishte poshtruar në burg dhe që ishte shoqëri çoku, i cili ishte dekoruar me një medalje për nderimet e luftës. Dhe ai hapi një debat shumë të madh, është një njeri i cili torturoi Azef Plumbin. Pra është një personazh i keq njohur, se nuk i themi i mirënjohur, po është fam keq. Për bëmat e tij dhe aso kohë morëm një iniciativë ligjore, tentuam që të hiqnim medaljet për persona të tillë, në fakt ka precedent jashtëzakonshëm, Franca ka precedent. Nuk e dolët. Nuk e morën fare për sipër, votuan të dy palët, thanë çojnë kështu legjislacioni nuk u mbloth kurrë, vetëm mos i prekeshin medaljet sepse me të tjerët bashk i prekeshte medaljet edhe Enver Hoxhës, edhe kjo do ishte një tmerr sot Enver Hoxhën, edhe ta përsërisim sepse unë do lodhem kurrë sëri përsërituri pafund Enver Hoxhën e keni akoma hero të popullit. Nuk mund të ndodhi që Führeri të jetë akoma hero në Gjermaninë e sotme. Nuk mund të ndodhi që personat të cilët janë diktatorë të vazhdojnë të nderohen, qoftë për një periudhë të caktuar të vetën. Nuk mund të jetë, nuk mund të jetë një shtet normal ky. Nuk është ndëshkuar. Kështu që besoj qysh këtu nis marrëdhënia jonë e shtrëmbur me historinë. Tani nga dekurajimi i parë keni hequr dorë, nuk do vazhdosh kërkosh prapë? Jo, absolutisht, mos keni asnjë. Okay. Kur ishim atëherë do të them sepse ishte batut pak kur ishim tek COD, ja dhe than që po këtë të dosjeve thash ditën që do kemi më shumë pushtet, i thash do ta ndryshoj këtë ligjin, do ta bëj që të shkojë deri në fund. Tamam, kështu them kur bëhem kryeministë do ndryshoj ligjin. Edhe përsërisë tani pra, kur bëhem kryeministë do ndryshoj këtë ligjin, do heqë medaljet. Kështu që njerëzit e kanë dorë ta votojnë e bëj, ato që mendojnë që duhet të shkojë deri në fund ky proces. E paske ndjekur Ilva, e paske lexuar deri në fund. Punoj unë për emisionin. Marë Glen. Jo, jam plotësisht dakord me ato që thot Sonja Doda. Ne si autoritet e kemi marrë shumë seriozisht.
e thamë që, jo se e themi ne, po është fakt që është një proces i vonuar, por populli thotë dhe jo vetë populli unë më mirë vonë se sa kur. Po, absolutisht. Kështu që unë mendoj që... Fakt është bërë një hap. Është bërë një hap. Ne kemi marrë një numër të madhë kërkesash për hapje dosjes, apo shikim dosjes, marrë përgjigjesh, edhe nga persona, pra, janë mos qofshë e gabuar deri tani është një numër për afërsisht 30 personash që kërkojnë të shikojnë apo të marrin informacion për dosjen e tyre, nëse kanë patur apo jo etj. Me radhë. Jemi përgjigjur një numri po ashtu jo të vogël kërkesash nga institucioni avokatit popullit. Jemi në pritje të zgjedhjeve, pra nëse partitë politike, se kështu është në ligj, që nëse partitë politike mund të keni kapacitet të përballoni që të verifikoni në një kohë të shpejtë? Unë mendoj se po. Pra mendoj se po, sepse të jemi realist, nëse një parti dërgon një numër, po them 150 apo 200 është e pamundur, por duke fokusuar te 20 parë, duke i koordinuar pra kërkimet, unë besoj se po. Mund ta bëni verifikimin. Vera, ke kërkuar ndonjë dosje ke autoritete apo akoma? Jo. Ke kuriozitet kërkosh dosjen? Jo, nuk dua të lëndohem sepse un kam parë diçka që më ndodhi me një shoqen time. Shoqet fëminis, bile edhe në universitet ishim në fizika e matematik, dhe jam tronditur aq shumë sa që e kam përjetuar shumë keq. A sa që ndodhin që pëse nuk e nxjerrim emrin, po? U trondit shumë, mësoj gjëra që nuk u ndodhin. Unë u trondita, sepse u trondita unë, se ajo, po, për një, nuk e di, që një rasti që unë pash denoncimin e saj me shkrimin e saj dhe nuk dua të shikoj. Sepse si atëherë edhe sot... Nuk ke kuriozitet? Nuk kam kuriozitet. Se dua të shkoj deri në fund me vetë. Jo, jo, është një vojtje shumë e madhe. Është një vojtje shumë e madhe, nuk dua ta hap kutinë e Pandorës. Njerëzit kanë bërë keq, që i ke akoma afër. Nuk e di në e ka parë Marengleni, po dikush më ka thënë ke dosje. Edhe po ta ke parë kështu. Nuk shikojmë gjë dot. Jo, e ke dosjen të trash, më kanë thënë mua, po nuk dua të di. Që janë të tjerë që kanë folur për ty, që kanë denoncuar. Nuk, unë e kuptoj. Jo, unë për të tjerë natyrisht. Jo, sigurisht. Do të ishte drejtëria thosht. Jo, jo. Që kanë thënë tjerë që thoje ti, nëse i ke thënë ato. Atëherë është shumë e çuditshme, ky s'ka të bëj shumë me çështjen, po jemi në këto ujëra. Që sigurimi i shtetit nuk ju afrohet të gjithë njerëzve. Është shumë e çuditshme. Më nuk më janë afruar kur. Edhe gjatë kohës internimit. Absolutisht nuk më janë afruar. Që të bashkëpunoje me ta. Jo, nuk më janë afruar. Atë dhe di se kujt i janë afruar. E që mbion dhe kush e di. Jo, jo, jo. Ata ju afroheshin, do të i njiftin dhe karakteret e njerëzve. Kanë parë dhe individualitetin. Aty po shikonin shenja, element. Po, se në debatet që bënja me operativin, i thash njerë, i kemi hypur këti kali. Cilit kali, thaj? Kali të vojtjeve, jo të opozitës. Kështu që kotë, se ke, do me thënë, a i më maste pulsin që gjithsesi, por absolutisht nuk guxoj të më hapte këtë mohabet. Unë faktin e fundit të ju thashë që duhet të vini. Gjithje diskutueshme kjo jotja Vera, ai ke vendosur këtë. Jo, jo, nuk dua të tronditem. Jam sëmurur atë herën e parë. Për shembull do e kisha pasur. Edhe unë besoj se do e kisha hapur. Po. Megjithatë duke patur parasysh se si punonte sigurimi i shtetit, kur di edhe sot shërbimet sekrete nuk veprojnë më ndryshe, pra në thelb në pikpamje nëse DK e marrë në survejim edhe mënyra se si do ta survejojnë. Por që synoj gjithmonë të ishte rrethi më i ngushtë dhe më i besuar i personin që do survejoj, patjetër që kuptoj që mund të ketë edhe zhgënjim në këtë pikë, pra për dikë që e konsideruar mik, shok, edhe kur e shikon që pra kjo është, megjithatë unë përsëri ju them që nëse mendoni një ditë që do ta bëni këtë hap, jeni mirëpritur të bëni kërkesën. Un ditë them këtë dhe e them publikisht që në internim ne ishim 4 familje. Dhe ka pasur momente që unë e kam që kjef sfidën. Dhe me, pëthoj me të katra familjet, kam biseduar gjëra që do më qoni në burg. Unë nuk hyra në burg. Që do me thënë. Ato s'kanë thënë, ata nuk kanë zirë. Jo, jo, jo. Absolutisht. Dhe s'keme rakë se kusht tjetër mund këtë folur për të? Jo, nuk do të ronditem, se mund të këtë folur edhe nga fakulteti mund të këtë gjëra, jo ata që ishë në internim, po dhe nga fakulteti mund të këtë pasur njerëz që kanë thënë, dhe e di për një që s'është më i gjallë, që ka thënë diçka dhe nuk dua sepse i kam qenë në varrim. Që bënde për vendin. Interesante zgjedhja e Verës. Jo, nuk dua të di. Jam shumë e ngopur me gjërat. Jam në mbyllje. Për t'i dhënë një mesazh atyre që na ndoqën, po sidomos zonjave dhe grave, për të frymzuar nga këto 5 gazetarë që përmendëm sot, me cila ta lëm ftesën dhe thirrjen që edukimi është çelësi gjithçkaje? Mendoj që ajo që i përshtatet më shumë është një
pjesë, një paragraf që unë kam lexuar dhe që e mbaj gjithmonë si një lloj filozofie jetë tek gratë. Nuk është thjesht të mësojmë vajzat që të jenë të mira, të urta, punëtore, të binden njerëzve. Duhet të mësojmë që të jenë njerëz vërtet. Edhe kjo do të thotë që të respektojnë bindjet e veta, të respektojnë dashurinë e vet, të respektojnë ndjenjën që kanë, por mbi të gjitha të mësohen që kjo botë është botë e barabartë dhe askush nuk ta hap derën. Ti dyer duhet i hapësh vet, duhet i hapësh dhe shumë herë duhet të paguash atë që i themi me lot gjakut, çdo lloj bindje tënde dhe çdo lloj rebelimi tëndin, por tek e fundit që janë njerëzore dallon pikërisht për këtë, që ai sipër kur na krijoi, na solli këtë botë, na solli edhe me bindjet tona, na solli edhe me emocionet tona dhe me tendencën për të shkuar shumë herë kundra të gjitha rrymave dhe kundra të gjitha bindjeve. Mësojini vajzat të jenë të vërteta dhe mos pyesin që kjo botë është botë burrash. Në fund fare po se hapëm ne këtë, kjo botë nuk do të ndryshojë asnjëherë. Alda, më thënë një shprehje të bukur kur diskutonin për emisionin. Në fakt historia e këtyre femrave është një histori frymëzuese, një histori që duhet na bëj neve ta dua më shumë kujtesën tonë dhe të kujdesemi më tepër për të, pasi depërtimi në kujtesë është një depërtim që do të na shpëtojë dhe do të na çojë aty ku ne duhet jemi tek identiteti jonë që ne kemi pasur dhe kemi pasur herët që në vitet 30. Edhe një gjë e fundit që më kujtua pikërisht nga kjo servimi fundit, është shumë e çuditshme se si njerëzit politikë dhe flas për kryeministra apo ish kryeministra apo njerëz të rëndësishëm politikës shqiptare, ato që kanë më për zemër të godasin janë gratë. Është e çuditshme se si e hapin. Është e çuditshme se si e hapin gojën me cinizëm, me rrugaçëri, me një vargjargon që s'do të përdorni kurrë me gratë apo me motrat apo me njerëzit e familjes apo me burrat, apo me burrat. Mbase me gratë e familjes apo me burrat, sepse dhe burrat nuk e bëjnë këtë, nuk e kanë të njëjtin. Pra ende ka një lloj stigmatizimi të grave të forta dhe të grave të cilat përpiqen ta ndryshojnë realitetin e sotëm. Unë do të thosha që përsa i përket pesë këtyre zonjave janë në opinionin tim, dhe jo vetëm timin besoj, pesë përfaqësuese të spikatura të mendimit të emancipuar të gruas shqiptare të këtyre viteve. Pra janë ato të cilat mundohen që nëpërmjet shkrimeve tyre, sjelljeve tyre dhe veprimtarisë tyre të diktojnë dhe ta nxjerrin këtë shoqëri të prapambetur nga ajo prajërsirë shekullore që sotron. Dhe mos pande vera se harrovan, se na premtove do na tregosh në fund. Pa, ajo është personale, po gjithsesi do them një herë këtë. Kurse unë dua të shikoj këto gra nga një kënd vështrim tjetër. Ajo që më bën përshtypje tek to është idealizmi. Silfixheja, për shembull, nuk arriti që të vërë në jetë idealet dhe mendimet e saj. Por duke qenë njëri me ideale, me mënyrën e të jetuarit, me artin e të jetuarit, ajo i vuri në jetë në familje. Pati një lidhje të jashtëzakonshme me të shoqin, me vajzat, me familjen e saj dhe të shoqit dhe me gjithë shoqërinë. Dhe dha një shembull. Dhe ky është një realizim. Kurse për sa i përket asaj, atëre. Çështja është që një nga arsyet pse jam edhe më e lidhur me familjen Selfixhes, me familjen Ciu, është fakti se kjo s'ka të bëj me çështjen, po ta çdramatizojmë një çik situatën, se folëm për gjëra të rënda, të hidhura, të vështira, atë të kthehemi në jetën e zakonshme, të përditshme. Mbas 44-s, familja e Selfixhes dhe familja ime e prindërve jetonin te pallatet e aviacionit. Dhe ime më ishte 19 vjeç, ishte 7 zën, dhe një nga tezet e Selfixhes i thotë: "Moja va, thot, ti s'ke mbledhur kockat nga lufta, ç'është ky fëmijë, thot, ti s'ke mbushur 19 vjeç." Dhe mamaja, këto kishin kaq shumë autoritet mi maman, dhe e kanë mësuar për shumë gjëra, se ishte e re, atere, sa që mamaja e dështoj atë fëmijë. E dështoj fëmijë që ishte një djalë, dhe që kush e dish djalë do ishte, dhe linda unë, se mbas 3-4 muajve ajo ngeli 7 zënë, kështu që moq pengesa dhe mu hap jeta mua. Kështu që unë e kam jetën nga familja e ke lidhen personale. Po, kjo. Faleminderit shumë Vera Bekteshi.
që ishte sonte në këtë studio, me Sile Doda, Mërenglin Kasmi dhe Alda Bardhyli. Faleminderit ju për vëmendjen. Janë tema që unë i bëj me shumë zemër dhe nëse politika do të na lindte pak më shumë kohë dhe hapësira, mund të kishin edhe më shumë vend në bisedat në tonight. Por gjithsesi çdo kontribut është i vyer dhe vlen të shikohet nga të gjithë ju. Do të jetë dhe sigurisht në YouTube dhe në faqen e Facebook-un tonight ilvatare ky emision për ta ndjekur gjithë ata që jetojnë brenda dhe jashtë Shqipërisë. Natën e mirë.